Përshëndetje dhe mirëmëngjes të gjithë ju dëgjues dhe shikues të radio televizionit. Ora takohemi për këtë ditë të re, të kësaj jave të re, 26 gusht 2019, jemi në programin ora juaj si çdo ditë nga ora 6 deri në orën 8, pas hyrjes shtëpi dhe telefonatat. Ta lejtë Gazeta Shqiptare për ditën e sot me ISSH pensionet, si ti transferoni, del formulari për zhvendosjen e dokumenteve nga një qytet në tjetrin, si përfitohet kompensimi për energjinë elektrike dhe 5 dokumentet që duhet të dorëzoni. Detajet gjenden në kërkesën për transferimin, shkrimi kryesor e lezonit plot në faqen 7. Nga rruga e sportistëve të tregut Çam, histori të pathëna, flasin tregtarët e parë të zonës kryesore tregtare në qendër të Tiranës. Të shtumi nga të parat fusha ku luhej futboll klandestin. Në faqen 10 dhe 11, dëshmitë rëqese për vrasin e Çelajt punëtorës si qëlloj Griseldo punëtorin për një vrim në mur. Në faqen 9, kriza paloka me zgjedhjet e lira. Edi Rama humbet pushtetin, ish deputeti Rama harxhon para për të përçar për dën. Presidenti shpangu për plasin e projektuar në 30 qeshor, shkri në faqen 4 dhe 5. Opinion i ditës, lotët për Amazonën plehrat për lanën, vion faqen 20, opinion nga Ben Andoni. Gjermanët i shpëtoj psikanaliza po neve ndaj komunizmit në faqen 20. Reagon edhe Partia Demokratike, 700 euro për hotelin. Gjonaj shifra nuk është vetëm për një natë. Në faqen 2, historia kisha e Baldrenit e shekullit të 13, ose kur një prift mund një shtetë. Në faqen 19. Këshillat e merres flet doktoresha Veronika Duçi, krizat e panikut, si ti menaxhoni. Lista në vimt për ndjekurit politik, 12.500 trashëgimtar që do marrin parat, në faqen 18. Pas Gazetës Shqiptare, vendosemi tek Shekulli, me artikullin kryesor për sot, punëtorët Griseldo qëlloi Çelajin për vrimën në mur, ndëshmit djalin Zori Armë dhe qëlloi për një fjalë goje. Familja Kusi me 3 lokale në Tiranë, në 2 vite në hetim, në faqen 10 dhe 11. Paga dhe honorare luksi për deputetët në parlament, rekord shpenzimesh në qershor 13 milion lek. Nga dietat, superpagesa nga komisionet dhe qirat, një deputet fali rrogën. Në faqen 4 dhe 5. Ministria, në rezervimi 1.900 euro hoteli Gjerman konfirmon faturat e Gjonajt, në faqen 6. Letra e sot me Gylsen Zhlima, marveshje gjithë përfshirëse për të zilë demokracinë reale. Në faqen 18. Projekt buxheti plan për 3 konxhensione, dy vishohe faturat, në faqen 7, Lezhë 6 plagosur nga gazi, një në gjendje kritike, shpërthimi në karburant, aksidenti u shkaktua nga një defekt teknik në sistemin e gazit. Në faqen 10, Bashkim Ziberi shkencëtari një lajmë i mirë për kurimin e sëmundjes së kancerit, në shtator pritet ke zhvillime pozitive mbi kancerin e pankreasit dhe prostatës, mundësi deri në zgjidhje 100% të sëmundjes. Në faqen 14 dhe 15. Kultur, humor në kohë, krize, si u krijua grupi parodistët e Vlorës. Në faqen 16 dhe 17. Ishte përndjekurit gati kësti tret, 930 trashëgimtar. Emrat përfitues si duhet të dorëzojnë dokumentet në Ministrinë e Financave, emrat e rinj, afat, deri në fund shtatorit për plotësimin e dosjes. Në faqen 20 dhe 21. Shoqata Elson Jaça i eksodi i infermierve, qeveria ka mbyllur syt, në faqen 18 e gjeni këtë shkrim përmbyllës. Përfundoj me shekullin e cime temën, shpenzimet ekstra nga ligji top lista e ligjvënësve, sa para përfituan deputetët nga dietat, shërbimet e telefonatat. Grita Duma, thumba Bashës dhe Ramës, mungesa e garës, ka larguar më të aftët, do t'i qajmë, si pranuan t'a nisin nga poshtë. Në faqen 3, sulmin dhe Gjonajt,
Ministria përgënjështron akuzat janë kostot që duhet të paguaj për qëndrimin përballë shkelësve të ligjit. Në faqen 4 dhe 5. Nxori armën nga brezi janë mbështetur në kokë dhe qëlloi, zbardhe dëshmia dy punëtorëve në vilën ku u vra Indrit Çela në faqen 7. Pushime sekrete në Greqi, Rama, mos e teproni në faqen 5. Qyteti në toksor Lush Shqibri, vend strehimi më i fortifikuar në rajon, në faqen 11. Një garë pa fuqie brenda LDK-s, e merë baze në faqen 8. Bëj programe, jo investigime, lulzim. Nga Artura Jazi në faqen 8, zbarkimi i pandalshëm kinez në Balkan, shkrim përmbyllës në faqen 9. Eci më tej pas nga Gazetës Tema me të përditshme liberale, pa drejtësia e luksit ministror, lajmi e faturave të kushtueshme të hoteleve me 5 yje për vizat, për vizita zyrtare, Ministria Gjona është munduar ta përgënjeshtroj, por pa dhënë prova që rrëzojnë shpenzimet e larta. Me gjithë se thotë se shpimet përfshin fjetin në dëgjit delegacionit, nga dokumentet e publikuara shfaqet vetëm me mëri saj dhe shpesh specifikohet dhomë për një person. Faqen 2 dhe 3, e gjeni këtë artikull kryesor, Duma mungon gara kudo, edhe brenda partive, ish deputetja e PD-s shprehet se mungesa e garës ka larguar më të aftët dhe ka gjymtuar Shqipërinë. Shpërthimi gazit në dy karburant, të plagosur dhe dy fëmijë, ngjarja në superstradën Lezhë-Laç, shpërthimi për pak sa nuk u kthye në tragjedi. Literatura suplement letrar Kim Mehmeti e djeshmja që na mungon, Diana Çuli e se për gruan shqiptare, Mira Meksi, Borgesi dhe opera e dhomës. Në faqen 9-14, editorial nga Ervis Iliazaj, çfar vjeshte për opozitën shqiptare. Faqen 7, koment nihilizmi në biznes dhe në qeverisje. Në faqen 6, ecim të përditshme në MAPO, dekriminalizimi, ligji që po i merr njerëzit. Edi Ramës, Partia Demokratike, pritet që të publikoj dokumente mbi dyshimet për të shkuarën kriminale të kryebashkiaku të Vorës Agim Kajmaku në Greqi. Ligji dekriminalizimit që po i ha në bashkëpunëtorët e afërt kryeministrit. Në janari vitit 2016, nga procesi dekriminalizimit, janë larguar 117 zyrtarë të lartë publik, deputet, kryebashkiak, antar të këshillave bashkiake dhe drejtor, drejtorish. Në faqen 3 gjeni të plot. Abuzimi pas faturës së Gjonajt, priten publikime për ministrat e tjerë. Gjonaj ka murdhëruar hetimin për faturat, gazetari i faktoje.al paralajmëron javën që vjen nxjerrim fakte të reja. Në faqen 4. Krimet e komunizmit, uria dhe vdekja, kujtimet e dhimbjes nga kampit e Pelenës, në faqen 12 dhe 13. Personazh vërtuesit e plazheve të shpëtosh jetë në det, në faqen 2. Kongjensionet dhe fillim të gushtit është hapur gara për dy por dhe jahtesh, në faqen 5. Arsim, matura 2019, Griselda dhe Amelia, ekselentet shqiptare që do studiojnë në Europë. Tarifat e universiteteve apo shkollohen vetëm të pasurit. Profil, një profesor shqiptar në grupin e shkencëtarve kundër kancerit, në faqen 9 dhe 11. Koment, alternativ losët ose shtet vrasësit nga Zef Zefi, Lezhë, përthimi në karburant shkakton shtat të plagosur, në faqen 5. Rubrikën e komentit keni dy shkrime, a do të vdese fundi demokracia dhe projo qëtë dhe shoqërinë civile, dy shkrimet vinë në faqen 7. Eci me të radhës, Gazeta Telegraf, shkrimi kryesor për sot, urdhri, mos prekni parcelat me hashash të pushtetarve dhe nëncivi punojësit policisë, plantacionet me hashash po trajtohen catë nënës dhe catë njerëkës, e prorët tanë janë këthyre në hyzmeqarë, ta galarve të trafikantëve dhe trafikantëve të lidur me pushtetin politik, ja zonat e paprekshme në Shqipëri që faktojnë raportimet e dashën dhe institucionet europiane. Në faqen 3, dosier vizita sekrete e kolonelit francez
në Tiranë, kush ishte misioni ushtaraku të lartë Francës në 1981 gjatë vizitës në Veriun Shqiptar. Pritja në Ministrin e Mbrojtjes, udhëtimin drejt Kuksit, testimi Shqiptarve për Kosovën dhe si u tmerua nga fortifikimet në kufirin Shqiptaro Jugoslav në faqen 14-15. Skandali i karburanteve, qeveria ushet të huajve naft pa taksa, ndërsa fermerve dhe peshkatarve vendas uashet në akciz. Në faqen 2, kryebashkiakja Valbona Sako, veliera Katar 2022 në Durrës, përfaqësues i maratonomakëve të fitores dhe lundërtari paqes së popujve. Në faqen 2, fenomeni Shkodra, Forum, Martan Laze dhe Agron Haxhimali, konflikti politik i zgjedhjeve vendore Shkodra dhe Kajmaku i Vorës. Bumerangu 2 miliard euro i koncensioneve, pagesat për BPP-t do të dyfishohen në 4 vitet e ardhshme duke shkaktuar rritjen e taksave për shqiptarët. Vetëm në gusht u dhan 3 koncensione strategjike duke çuar borxhin në 83%. Ministria e Financave, BPP-t nuk janë instrumente borxh. Në faqen 5 dhe 7. Sociale dhe mjekësi, tumorës si mund të kurohen pa operacione e kimioterapish, kaktarët dhe astmës, trajtimi i veshkave dhe si mund të mbrohet zemra tek të sëmurët diabetik. Sportin në Telegraf, Federata Shqiptare Notit, ndëron legendën e gjallë të Notit Shqiptar, Skedilar Shyti, Mojsi Dalipi, java e pare superiores në tradit e harruar. Trofeu San Francisco vjen në Shqipëri, Anila Kaleshi, dietologja shqua shqiptare, ndërot në shpimin e madhë në Shëba. Opinion dhe komend, Shënë në Tereza e kam në zemër popullin tem shqiptar, me rastin e ditlindjes, në Frank Shkreli në faqen 10, lotët për Amazonën, plerat për Tiranën, në faqen 8. Ndërko, ndalemi tek Gazeta e Radhës Nacional. Shkrimi kryesor, vdekja mizore në burgjet komuniste e ish ministri të arsimit Mirash Ivanaj, Martin dhe Mirash Ivanaj, vëllezrit reformator në arsim dhe drejtësi gjatë periudhës së monarkisë. Në vargjet e Hamid Alijit preket shpirti i Adheut, Hamid Alije, një nga eksponentët më të shquar të poezisë bashkohore shqiptare, si Bora Huda, pavarësisht skeptikëve, do të vazhdoj deri në fund udhëtimin tim, flet për Nacional Poetesha 11-vjeçare që po befason poezinë shqiptare. Shkrimtarja promovoi në Tiranë 3 libra të rinj, Bajame Hoxha Celiku, shkrimtarja që solli në letërsinë jetën në kampet internimit. Në faqen 18. Editorial nga Neil Draga, integrimi zonave ndërkufitare shqiptare në faqen 20, këmbgulës në dedikimin ndaj arsimit dhe kulturës nga Gzim Tushi në faqen 17. Grupi folklorik Arbëresh, Bilde Firmozes, në Kalabrim mban gjallë traditat shqiptare. Lexonit flot në faqen 15. Në deri humbur i Katerina Blumit, ky është shkrimi përmbyllës i Nacionalit për sot, ndërkohë do të zhvendosemi tek Gazeta Integrimi. Shkrimi kryesor nën kryetari i LSI-s Petrit Vasili, zgjedhjet janë zgjidhja e vetme krizës në të cilën po kalon vendi. Majoranca duhet të ndërtojnë raportin me ligjin në radhë dhe parë, pastaj raportin me opozitën. Partia Socialiste të shprehet për 13 tetorin, dialogu vjen i dyti, shkrim në faqen 3. Për parim së pahiu, 13 tetori, shansi më jafërt i rikthimit në shina normaliteti të një demokracie të brisht në faqen 2. Luana Rama, zëri popullit, në dëshmitar dhe kronikani historisë së Shqipërisë, në tri epoka në faqen 5. Kamionet e tonazhit të rëndë kalojnë përmes fshatit e ndrit Brajmëllari, socialistët e Rilindjes po shkatrojnë turizmin e bujqësinë në faqen 3. Edmond Panariti, këto punë i kupton dhe i di vetëm kompetenti i Sudes, detajet i gjeni në faqen 2. Me pasqyrën e shtypit, kemi përfunduar këtë pjesë të parë e emisionit Ora Juaj, kthehemi në studio, vazhdojmë programin me telefonatat, në dy numrat të kontaktit,
04-2344-720 dhe 069-670-24 për gjithat atë cilët duan bëjnë pjesë e emisionit dhe për ditën e sotme, por mund të shkruani edhe në rrjetin social Facebook, ne jemi drejt për drejt në televizionin Ora, në radio Ora 96.7 MHz, në Channel One, po ashtu edhe në live stream Ora News.tv me cilësi të lartë të zërit dhe figurës, nda janë shumë da mënyra se si mund të ndishni programin Ora Juve dhe jo vetëm, gjithë programacionet dhe edicionet informative këtu në radio televizionin Ora. Kemi telefonat e farë për sot. Po, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Plotis. Mirë mëngjes, Zotri. Mëngjes, sigurinë për emisionin. Faleminderit. Desha të shumë një problem që kishim te në zonë Dumres, po. Që ka liqenet, edhe i kanë ca që i administrojnë për peshku në këshu, edhe i kanë dotur me glasa pule, me plera, me gjera këshu. Po pse? Edhe para dy ditëshë, erdi disa orela për të futur atë, doli fshati, pasaj pezulloje, kanë sharku në parcel atë dhe nuk i la që t'i fusin ujë. Po kush janë këta persona që e bëjnë? Kudo? Përse e bëjnë të, pse hedhin aty, them? Këta bëjnë për të ushqyr peshkun. Peshku me mbeturina? Për të ushqyr peshkun që të marrin të ardhë atë. Ta shqip mendimi ime që duke ministrinë Tyra mbjezit dhe që janë këto, gazetarët e të vinë të verifikojnë, të ashtu dhe për mendimin tim të e ki lishenë të atore. Në cilën zonë bëhet fjallë të mamë? Se... Ta plej pagujnë atë statim asë i gjenë. Në cilën zonë bëhet fjallë të mamë? Se është, janë 8 dhe 4 lishenet e Dumres, në cilën zonë bëhet fjallë? Zotri? Shleguar. Okej. Okay. Presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zotëri. Një mëgjes, zotëri. Kam marrë edhe dy erëtë tjera. Unë, po? Ati për radhë e parën. Po? Më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Ule zëri televizori, zotëri, të lutem. Alo. Ule zëri televizori. Alo. Ule zëri televizori. Kam marrë edhe dy erëtë tjera, unë, zotëri. Po, nga telefonon ju. Nga Korça. Po, për çfarë problemi? Ka një problem të matë, një korupcioni pa parë në zyrën e regjistrimit në Korçë. Mora, njeri ju ka marrë dhe para disa ditëve unë po. Që ju kam tëmë, më merë nga emisioni Bum një djale. Po? Edhe më thotë, si e ke punën, një shpegova, unë ka një korupcion të matë në Korçë, thashu në zyrën e regjistrimit. A ju më përgjisha, po ju dhe këshu thoni, tha, dhe kur vime ne, tha, nuk shëkoj ma zje atje. Edhe ish ma mbyllu, atë e mua. Një djakje, pandaj unë, po ju them, juve të vini të takohet me mua një sekret, një gazetarë të edhe të kishe thonë, diçka më shumë gazetarë, zotrinë. Po pra, në dokumenta shtetërore. Po ti nuk ja ke thënë gazetarit. Një korupcion i mafi paparës. Po pra, unë e di rastin tuaj, po ti nuk ja ke thënë gazetarit këtë që keni dokumente. Më kupton? Që ale numërin e telefonit. Po jo, ne kemi numërin, po them që gazetarit që ka folur me ty nuk ja ke thënë këto detaje. Që kam prova, po kam fakte që vërdetojnë korupcionin e tjere, tjere, tjere. Më kupton? Po mirë, Më jetë një gazetar tjetër mua këtu në Korçë që të bisedoj. Okej. Mirë zotëri, të falenderoj të urojë gjithë mirat. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, më mëgjesi Fjodit. Më mëgjes. Në Korçë Lysufa jëmë. Po. Nimi që në halloj komu, se di ka me anisë ma para, për ta ka zë një djeshme në të fest. Po, isha në sheshin në Skënderbeu, djenë Tiron, dola ka ora 9 paj qërek, edhe sa dola, me një tabeli, maj 5 tabela pri heri, e ke gutën, po një alë shaj në tokë para vetës. E ki brasur se s'muni maj, se unë e dy dyrë kome. Po mirë, merë më pak edhe mbajt gjitha, mos ilë shoposht. Jo, po s'kam si maj, e shoha në tokë para vetës, sikur të melë shuha një qanë, ose një... Po pra po them që për para se të dalësh, mbaj aqë sa mund të mbash edhe mos ilë shon tokëse. Po qa pris fun me lë shuha në tokë para vetës, ku je ullë në stëllë. Edhe po ka zdo krimi në korupcionin, e gutën. Sa dola, erdi policia bashkjake, një tre policë bashkjake, edhe janë nisen terrorët papam. E ki ditë ku i thonë dhunë psikologike më banë ujë një dy orë, e ke kuptë?
Mu para tushesis këne vijo mu para 15 kartë, që në patë prasjus në hyrje kërë e ka vje ka stacionit treni. Po. Erdhen edhe një 4 tjera, 5, e këllu të tjera, pra policis bashkjake me i makinë me karosëri, me rimorke. Mas pak, kur mas i më dhullungën edhe ata nga mënyrat me skemat ma korruptive e ma, ju thënë që o zotri, bima ligjin e shkruem, qajmë ka prishti këtu. Unë e kisha hip tash, mi edhe mi këtë tabelin që e kisha lëshu në tuk, i thash këtu unë e bëj dansin zotri. Unë e pëpengova kom këtu kalau do buzi me rimurk, kalon shkoda me rimurk, ti shkohjeti i kishin kavrikat e tavolinat si kishin zonë trotuaret, bak ma largë, e ke ku kjo. Shko, ato po pengujnë, jo së këllë së lësufaj që ka dalë me kalzue krimin e korupcionin me të madhe sepse institucionet e juja fabrikojnë falsifikime. Këtë provume me fakte me prova. Edhe, e thirën policinë dykur, erdi policia shtetit, unë e ku erdi policia shtetit, me një herë ja u shënova numrat që i kanë, se ka i herën dhe infanso, e ke ku kjo. Më dhunuën e vata i farkunume, e kënë dikur, ta shti që ka bojnë policia shtetit bashkëpunim me policinë bashkëjake, më vinë një 60 mu dikur ta shtet, edhe më kapin zvar, ty më gjujt e më hypin në makinë të policisë bashkëjake, edhe më qojnë të komisariati nëmër 3. Oke, okay. Bjeri pak shkurë të lukë. Pre, zvar, jo, bjeri pak shkurë se ka njërës që ka probleme. Ti ku i me ju drejtu e mund, lukëtëm, e di, po. E qartë, qartë, po mi përdo njëse. Kur shkojnë komisariat, 20 vjetë ishin pritja, aty kishin fikë kamra, kishin fikë, gjithë gjo. Në përmes qaj dhungë, në më faqë që stregova, aty më hip matin, mora dhe salën në dënomen, si jënë kam grabitin e kam më dhënojnë njerësit, e ka këto, asë nuk kërë, kush asë të murë, kush ma të punë, e ka këto. Nëjse, ju bona një, me masli sa ludjës ashtu, ju bona një kalzim penalu në aty në komisariat, të ty në bashkjakve. Jo thash du me shku me bon ato me si thonë vizitën me koligjore si pas ligji zotri më oh. Qëti nuk përtuen shkoj atje të bonhet ajo me zje gjet aty shëti 2 ore jere kur shkoj aty ish mylla jo e gjojnë i rojë thonë mo zotri po kjo duhet me konë hap 24 ore okay. Une, të lutëm jo, zotri biri shkurt ose ndryshe do se tani ka edhe njërës e tjere që duan të telefon jo po qa kuptoj po ta marej problemin e djeshim po jo ti mund të ambarosh ti mund të kërkosh 5 minuta po të lutëm tani ha, jepi. Ani tashti a munëm një mëni ju si gazetar ku më unë ku e unë si ok une do të ashojnë pa tjetër ok telefon të radhës mi mëgjes alo përshëndetje alo mi mëgjes. Mëngjes. Po, mëngjes. Alo. Po, mëngjes, ju dëgjojmë. Mëngjes. Po. Nuk mund të rrim të tregojmë prallat që më sa po 2 orë duke fituar dhe tregote prallë një njerëj në Engjëllë. Të lutem. Okej, të kërkoj unë diçka zgjata pak. Të lutem. Okej, vazhdo mos u merr, të lutem. Unë kishe diçka për të thonë, nuk të e them fare. Hajde mirë pa. Okej, mirë ngjofshim. Më mirë që nuk e thuat na kurseni dhe kohën që e zgjati pak sa zotëria. Presim telefonat tjetër kemi. Po, alo mëngjes. Mëngjes, përshëndetje. Mëngjes, zotëri, përshëndetje. Dëgjova zotërin që foli për para këti. Mm-hmm. Që nësa i shredi mund të ketë halë. E qartë, e qartë. Po mire, jo mund të ketë halë, po realisht ka. Êshtë i gjopë, po është i qikë, si jashtë mod e këtu. Da që kone diktaturës, da që kone sojshme, edhe kone saliverisës, që themë partijës demokratikës, nuk do të përmenë emra. Po që e njëri që kërkojë të qka të drejtë, këta të morin dhe për putallamër, por të bëjnë dhe putallamër. E po, nuk e rritë, moni dhe mu verdi kesh pra dhe, nuk ti që halli mund kjeta i shkrajeti, po. Jo, ne edhim në fakt dhe kemi marrë me ingazetarë në disa të një parë. Ne, shka problem të ati halli, po verdi kesh, se këta të bëjnë dhe bëllat, po kisha i diska atjera. Po. Me gjithë të skandale që kem qasë qeverisë e Edi Ramës, duhet kisha i, po nuk kikën, sepse edhe ajo qeverisë dhe vi një tuk të skortit që janë sot me këta, këta kanë qenë dhe me ato atjera. Dhe si 6% ka morë pjesë në votime. Pa, po, aqë mund t'jenë 6% dhe 6% i ka në ta, 12%. Këtë 88% që jemi ne, kemi pa, e shkërë që, e ja zemë se do vinë ato në pushtet, që do bëjnë ato? Pa, edhe ato si këta të jenë. Për ne, unë zemë këto institucionë ndërkomtare, si të ja bëjnë që në animojnë më të këto pak vite që nga ka njerë ne që jemi pensionista, po ka dhe të rime që do filloj të ndërtoj jetën. Po, po. Oshë të mërshme. Po, ne, unë nuk kam asë i shpres të këto partit politike, sepse mund duke në që gjithë kanë artë përfitu i diçka për vete, jo për popullin. E kuptova.
Dash është zgjata shumë, faleminderit. Të falenderoj shumë. Jo, nuk është zgjatur. Faleminderit. Faleminderit gjithmirat, jap të mbar për ju. Presim telefonin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, çfarë mëngjes? Mëngjes zotri. Përshëndetje, Mr. Gjeta. Mirë se erdhe. Çfarë sa herë parë publikisht me juve. Kënaqësi, faleminderit. Nga telefoni zotri. Unë jam këtu nga njësia 5. Okej. Këtë ku jenë, dhe më thonë, njësia social-komuniste. Desha, më deja sot, si për herë parë që jam, të bëjt një përshëndetje për qeverin. Okej. Përshëndes... Gjot. Po, të të qoj, të të qoj. Përshëndes qeverin në emër të gjithë personëve aftësi të kufizuar. E ma përsi për këte, se nga një shtatori, qeveria jonë personave i kanë ngrit 1000 lekë të vjetra. Dhe do të jenë të kënaqur të gjithë personat me aftësi të kufizuar për këtë 1000 lekë dhe të gjithë të verbit për 12.92 lekë, as 1300 lekë nuk e kanë dorë. Ishte një ngritje drastike e qeverisë tonë social-komuniste. Gjithë mjetë këllotë. Faleminderit edhe juve po ashtu. Presim telefonuesin tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodin. Mëngjes. E kisha një shqetësim. Po unë do të bëj një pyetje, po do më përgjigjesh vetëm. Para dy ditësh u bë një përkujtimore për ditën e kujtesës në kampin e Tepelenës. Po. Edhe atje morën pjesë disa media. Jepi zotëri. Ka ikur. Okej. Okay. Mirë, Karolina. Presim telefonin tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes zotëri. U kam marrë ditën e ojtë në telefon. Po. Dhe tani po them pjesën e dytë të procedurës që është bërë këtu në pallat. Tani kur u mora ju ditën e ojtë në telefon, personi, gjitoni që kam në faqe të murit, më të nesëm e filloj punimet, e kemi problemi pra të banjon, gjithmon nga të Belena, po, qasim, po. Problemi pra të banjon, filloj punimet, dhe në krane tjetër të banjon, s'ka vën tula dhe po në krat tjetër është bërë me ti tula, nuk e di se qa do bëtë në një koridor, kur unë dje konsumohem dhe me komandantin e policisë të Belenës, që shkjo pun që bëhet, i thonë, a i mësot i ka dhën leje bashkia, unë zirë një konkluzion tani, si u dhën kaleja në, si dhën kaleja bashkia në koridor, faqe e koridori, nuk është nëjë pjesë ajri që ajde në ajrë, mundet të mbyte një gjërat ose mund të bësh diçka, nuk ka pak shumë rëndësi kjo. Tani, mendimi im është ky, duke telefonuar dhe ju, u mora ditën e ditë dhe më thatë, do të marrë në telefon, do kontaktoj me gazetarët. Po e kam raportuar. Më dëgjoni dashur Klodian. E kam raportuar zotëri si problem, po. Po, ke raportuar tani. Pabeti është këtu, çfarë bëhet në këtë mes? Unë çfarë për mua është një gjë inaçe. Më kupton seriozisht, flas nga ky kanal, jam tepër i bindur dhe duke mbyllur këtë emision, nëse këtu nuk ka drejtësi, në këtu nuk funksionon asgjë. Unë do ta mbyll me një shprehje të një gjirokastriti të mençur. Atëre, shita shtëpit se më mërzit jeta nga gjitoni. Faleminderit për kohën që më dhatë. Për në fakt e tilë është qëndronë si shpreje. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, urime. Shumë faleminderit, mirë mëngjes, zotëri. Shqyrë që jeni juve që të shprej, ma thëtë me që si s'kemi ku të shkojmë që të shprejemi, nuk dim se ku të shkojmë që të gjemë të drejtën, e shu ka për kjo punë. Dhe gjo, para sa ditësh kam qenë në zonën e Gullobor dhe Sanle. Në Dibër. Në Dibër. Po që do që se si ka qenë me i fjallë e ko, se si është sot. Se si ka qenë a i vënd, se si është sot. Ju nga telefoni, ku banon ju vetë? Unë, atej, në Gullobor jam. A, okej. Edhe, qarka, rruga nacionale që vjen nga Librardi, Klejnj, që shkon për në Shopen zdel në Dibër, është rrugë nacionale. Duke ndejtur me i fjallë aty, pash disa makinam, që vinin disa makinat vogla me fjalë nga ata turistët që kalojnë në atë zonë. Disa me motore, disa me shumë. Disa mbetën, nuk shkojnin dot më tutje. Se rruga është me fjalë, mos me thanë, mizerabel fare. Nuk vjet dorë fare me fjalë, për 28 vjetë me fjalë, nuk është vënë dorë fare në atë rrugë. Në vitin 2007,
Sali Berisha filloi rrugën me Ishel Librasht, këta që e lartë. Ju mbushman dhe në fustu dhe në ektheun, e futin postin në një lumë, si duket në Ishali për të dhënë dorë atyre që bëjnë hidrocentrale në zonë atje. Edhe kalën 15 shatra pa rrugë automobilistike, rruga nacionale që ishte në këtë zonë, është nuk e disita se mjashtë mase eroduar. Edhe nga në shtetit, edhe sot e kësaj dite, me gjithë se kemi kapur atë zotin Balla në 2013, në 2013, edhe në ata që ne do të bëjmë këtë rrugë, do të bëjmë shu, do të bëjmë shtu, de facto, vajtën një 2-3 kilometrë edhe e lanë edhe të, e lanë me i fjallë si shesh, si trase. Jo me i fjallë me basë, faktime, shesh, gjera këshu. Edhe këshu kam vetër e zonë pa njeri. Nuk e di zonë nacionale që të nisesh nga Korça, të shkosh sot në Peshkopi, shko një 450-500 kilometrë. Nuk e dim se si që po bëjnë këta me autostradat këtej, duke qenë Shkodra që ka autostradën, do bëjmë edhe një tjetër. Me qenë se Vlora u ba me autostrad, e do të bëjmë edhe disa kilometro më tutje. Po për këtë zonë, me fjallë që është zonë kufitare. Shumë drejtë. Ku të shkojmë neve, ku të qajemi? Qartë. Dëtërojnë njëzit që tikin nga kjo vënd, se nuk kanë lëvizje, nuk kemë se të shkosh. Do nisesh me fjallë që të shkosh në vëndin atje ku duhet e si 7-8 orë në këmë. Mosa dhe shumë. Makina. E kuptova. Është një fugon që kalon një fugon, me shumë kur vjen, e nuk i djetë. Edhe këtu që kemi mbetur si peshku pa ujë. E qartë, e kuptova shqetësimin. Jo pak, po 15 shatra. S'kemi ko që ti numrojmë ata të gjithë ato shatra. E qartë. Falenderoj shumë, zotëri, për telefonatën dhe për shqetësimin që bët publik. Mjaftë të leshëm faksit dhe mos për çështjet të infrastrukturës rrugore, aksesueshmëria me zonat urbane është mjaftë e rëndësishme. Telefonata e radhës, mirëmëngjes, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Ju flasim këtu nga Fieri, po. Po. Ora tani do t'ju kërkojmë kështu edhe si mund ta shprehim si ndera, si. Po. Jemi disa punëtorë që punojnë këtu në Shoqmarinzën, e famshme të natës. Po. U majmë edhe zdinë se ku i qojnë ato të shkretë dhe para dhe në kanë telendisu si mos më ketë një 300.000 lek shë në muaj, punosh në naftë me 300.000 lek në muaj. Një kompani që i huaj merë milionat edhe me të zotët e pronës marim në lëmosh me një ambjent skandaloz, një ambjent që ka në vdekur që këta në edhe askush si ka dhe nësë në për media, asë në për tutje të tuhë. Nuk e di, patjetër që janë, s'e janë në media janë. Nuk e di ky shtet, ku janë këta? Çfarë vetingu më bën një veting nga saj sindikate më? Çfarë janë këta më që vetëm marrin para në emër të këtyre punëtorëve, në emër të këtyre? As sindikat ka këtu tek ne, as gjë prej gjëje. Janë mbi 5-6 kompani në kontraktore të firmës bankës. Je vjepin nga 12 orë punëtorë, shofera që punojnë këtu në një këtë ambient, në këtë qelbësirë dhe që nuk e imaginon dot se si mund të jetojnë në robi. Ju lutem, dërgoni një grup gazetarësh, vetëm rrugës të ecim, s'ka nevoj fare të futet në vendburim. Rrugës kryesore të ecim, shikojnë që ku ndodhen. Ja kërkojmë si nderën me punëtorët e kësaj zone. Ja kuptova. Se po na marrin shpirtin, nga 12 orë në punë, dhe të marrësh 300.000 lekë, është me ndurim. Duke ditu që vetë, 10.000 dhe qarë marrin dhe qarë pjesë e kanë. Ja kuptova. Ka i të pa më shirë shumë. Është gjynaf, për rodin, është gjynaf. Ju falem dhe e... Falendroj shumë edhe unë të zotëri për telefonatën, presim telefonuosin e radhës, alo, për shëndetje, mirëmëngjes. Shlarguar. 04-2344-7290-069-700-7024, në shkruani edhe në Facebook, kur këmë djesë herë pasere që përdore dhe telefoni, por kjo është për shkak se lexoj mesazhet që na vinë nga qytetarët, të cilët në pamundësi për të kapur linjën e lirtë dhe të dy numrat e telefonit, zgjedhin rrjetin social për të shprehur shqetësimet, kështu që mos u shqetësoni për sa i përket procedurës, më pas do të merret në konsiderat çdo mesazh juaj. Alo, përshëndetje, telefonata. Mbete, mirëmëngjes, a respekte. Faleminderit. Jamë tuaj. Faleminderit, zotëri. Unë faktikisht shumë e të mëndrokshë,
ishte dënuar para ti se bure gë. Po, e di. Po, flasim realisht, të së përflitë të azë, realisht me qëfar kanë dërë, po së nuk dënuam të kaluen, dhe kemi të ardhë me kur. Dakor? Po, po tjetër. Po, si. Gjagjaj Albana Vokshit, ish baba im. Jo, ish baba juaj, nuk është ish. Ish baba im, se sësh është baba im, dhe dënim të kaluen, a me një vesë dhe të kuptoni që duhet dënuar e kaluar, ish baba im. Si ish baba juaj, se kuptoj këtë maskaron qikë. Kok e këmbë me sigurimin e mbërotës, vitë në blok, ditë nga bloku me kamion, i vetëmi kamion, i vindë nga Gjermania, shofer e sporti me s'këne e ndzakon, i gjë vla. Po kjo është baba juaj, kjo personi që përflisnin? Po, pra, po. Ish baba i them se se du as për baba se se kom djallin së mua së për më rrët për asë një bot, anë i gjo. Dhe ishin disi me kamion në blok. Me mishte bloku të preken shumë për aratisin time, më kupto. Dhe me liruan argentis, do me thënë bën një gjysh falso. Gruja u liru nga sala gjyshës, dhe në 50 për liru së bërë asë ditë për, ku së më bërë 17 mëjë për në spac. Pasar Lirova gjëtë si smurë psikikë më sprishe biografia Vokshë. Po. Dakor? Po. Pas taj ishë cire ambasadë italiane, 5 vjetë, po reziston të papa Romës me ndjerë këte vënd nga bunkeri, këte popë nga bunkeri. Dhe tim të ambasadë tuke greke italiane, organizojë makshama burgos politikë, A i persekutuari politik në Francë, Ismail Kadere, do të jashqitja kombit për në. Një gjo? Të dëgjoj shumë mirë, zotri. Së jetë ambasada Gjemane, dhe një Gjeman të të i kjerësimet, të kishin debatë një Gjeman të jetë kërë, ka të më përshqyqa nga 4 ditë me gru me fmin, e ambasadës gjerë, dhe u gëzumë, me ndumë që të vinë të demokracia, edhe i masoneria. Do mërdaj që ju s'kuptoni asë i gjotë së jeni tri, Ok, ikim dhe njërë. Mbyllim, me që se skuptojmë ne. Presim të telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo? Alo, për shëndetje. E kemi, në linjë. Alo, për shëndetje, mirë mëngjes. Po, urdo këzi. Urime për emisionin, këzi. Që ke zgjuar me vonesë, odë? Alo? Alo? Jo, me probleme, gjodi, mënaj. Da të një u bo një javë pa uj, gjodi. Me di, më gëzi, me di, po... Edhe shkona thon... dhe djeri o mëllë pa uj. Po, bro, po. Edhe të rinu ka uj. Me di, më gëzi, po ja, më nëmë... O, së përta kërkoj të e lorë, jo. Uj, jo. E qarë bë qarë? Po, se thashe, jo. E ja pare. Po, pra, po, pa tjetër. E kuptoj shumë mirë. Po? I maritetë nuk jam dhënë, gjëze. Unë e kam marë. Po? Dhe jo, unë e kam marë për vete. E di, e di. Por, që nuk jam dhënë, nuk jam dhënë. Mirë, falem dhe... Falem dhe, Gzim, javë të mbarë, të uroj. Presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Mëgjes. Mëgjes. Po, Klodit. Jo, ikim, po ti nuk merë do të në emision, zotri tani. Unë nuk e di pse të në tonë kodë, më thonë, sepse ke thyrë gjdo loj regullit të programit. Kërkoj shumë djesë, por ndoshtë edhe nuk vlen djesa, por tani qytetarët meritojnë pak më shumë respekt. Nga në imë në rëndë parë, besoj dhe shpresoj që nuk u ka munguar, por sidomos nga ana e telefonuesve. Ka disa regullë, ka një etikë. Në media, ashtu si kundër ka dhe në familjen tuaj. Nëse ju familjen tuaj flisni ashtu si kundër keni folur. Këtu atëherë, okej, dakord, në telefononi, por që nuk mund pranoj të bisedoj me ju. Më vjen keq. Telefonat e radhës, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes, zotri. Faleminderit që të kapa, se me vidhë. E, po ja. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Dua të ngrej një problem. Po? Që ose mundem. Po pa tjetër, nga telefononi ju njërë. Nga Korça, po. Negator quen. Si? Begator quen. Okej, okay. I begat. Po, faleminderit. Problemi që ndrej është në pasaportën time. Po? Kam marrë, kur jam kthyer nga Italia, në pasaportë, më kanë vënë vetëm në sistem më kanë futur. Më kanë
nuk më kanë vënë vulën, domethënë. Po. Në doganën tonë, në Rinas. Mhm. Dhe ku shkoj për në doganën greke, më thonë mua pse s'ke marrë vulën, më thonë. Që ta kanë futur vetëm në sistem, më thonë. Më kanë bërë një problem shumë të madh. Po tani, ajo që kanë futur në sistem, çfarë është? Më kanë futur vetëm në sistem, domethënë. Kur ke ardhur këtej? Kur kam ardhur këtej, nuk më kanë vënë vulën. Po mirë, ajo është përgjegjësia nëse është e tillë atyre, çfarë keni ju? Ç'keni ju? Çfarë ti thënë, çfarë ti bën? Tani me palën shqiptare apo greke keni probleme kur kaloni? Në shqiptarja. Shqiptarja thonë se nuk ka vendosur vulë. Edhe çfarë ju sjell kjo nuk ju lën të kalojmë pastaj? Nuk më lën të kaloja. Ashtu, ëh? Po mos, domethënë nuk është se ju kanë penalizuar kur kthehet nga Italia dhe ju kanë futur sistem apo jo? Nuk kam futur vetëm në sistem. Po pra, ka futur në sistem vetëm procedurën e kalimit apo në sistem se ju keni shkelur rregullat? Jo, se kam shkelur rregullat. Keni shkelur rregullat? Jo, nuk i kam shkelur rregullat, po pse të marr vulën, po thon. Mhm. Kur e keni patur këtë ngjarje? Kjo ngjarje po bën që në çë vit, po bën se po provoj për të kaluar në Greku. Nuk kalon dot. Sa herë ke tentuar nga momenti që i kthyr nga Italia? Sa herë ke tentuar? Dy herë kam tentuar. Edhe dy herë ka qenë e njëjta gjë, ëh? E njëjta gjë, domethënë, pse s'ke marrë vulën, më thonë. Nga aeroporti apo nga Durrësi? Nga Rinasi. Nga Rinasi. Nga aeroplan. E qartë. Mirë, lë një numër telefoni, zotri. Tani edhe një gjë, një detaj. Vulën nuk e morën në Itali apo këtu, në Shqipëri? Lë numrin e telefonit tim. Një vulën nuk e morën në Itali në aeroportin e Italisë apo në Shqipëri? Te dogana shqiptare. Në Shqipëri. E kuptova. Lë numrin e telefonit tek vajza e regjisë, të lutem. Mos e mbyll telefonin. Faleminderit. Telefonat e radhës. Ndjes, alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes, Sodi. Mirëmëngjes. Po. Dëgjoj. Po. Jam një. Alo. Të dëgjoj, zotëri, flisni. Përshëndetje njërë për emisionin e Klut. Faleminderit shumë. Po. Jam një banor këtu te Unazere. Po. Ne kemi problemin e ujit. Nuk kemi ujë, ka një muaj sot, ja, një muaj u mbush. Nuk vjen fare apo vjen me orar të reduktuar? Fare, nuk ka ujë. Po si e bëni ju? Faturat vijnë nga 15 nga 20 mijë lekë. Mm-hmm. Në muaj ne ujë s'kemi, paguajmë ujë s'kemi. Faturat janë asofe, jemi me sahat komplet, filaje. Mm-hmm. E filaje jemi me sahat, jemi të rregull, paguajmë. Edhe ujë s'kemi, kjo është një merë. Po si ja bënë ju, zotri? Alo? Kemi problem në ujë, problem me bote. Problem vjenë në bote aty, problem ujë. Edhe për banjë, edhe për dhulla sytë. Ne ngejnë palarë vetë një. Po. Ne jemi palarë. Mm-hmm. Nuk e di se që bënë kjo shtetë shumë me neve. Ju kryetar bashkije një, si interesot, e i ka dëgjuar, besoj se du t'i ketë dëgjuar telefonatët. Se së shë para herë që po marrë, po bërë nga t'i djavë që po marrë në telefon, po pa tjene. Edhe atje kanë folur në atë, me atje në UKT, kemi vajtur. Edhe asë një, ja, do t'alëshojnë për një orë, dhe në gjenjerë, së razje, ja, ikë se do t'alëshojnë mujë. Qa bëkë shumë, që të rrish një muaj tu, pa larë, pa ashtu, pa ndruar, jemi me fëmi, me një tjetë që... E qartë, okej. Okay. Nuk e di që do bëhet, Klodi, me një sima i gazetarë, lute me kamerë... E dim problemë, po sështë... E qartë, pa tjetër. Po edhe për rrugën, një, edhe për rrugën, kam folur edhe këtu... E qartë, okej, okay. Po pra, që mos të themi në përsëritje, pa tjetër. Tu edhe traktori, në Italië dhe në gjia, dhe? E qartë. Falenderoj shumë, zotë, këtë nuk nga të shpresojnë që qështje e ujtë, njësi do mos që është më rëndësishmja të regulohet. Shumë falenderoj dhe ditë mbarë. Telefonata tjetër, mirëmëngjes, alo? Mirëmëngjes, zotëri. Ju telefonoj nga Tirana, kam një shqetësim shumë të madhe, kam gritur edhe herë tjera, apo po? Se ditë apo bëhet. Qa problemi? Jam policë për privat. Jeni ju policë privat? Pavarësisht gjitha kushteve, as të kësia nuk në një e nash leje me ndërruar gazetar, po, as rrogat i kemi skandaloze, nuk di ku të ngejmë zëvla. Ministër për ministër po vjetë, po jetë deklarata boshe,
pëdim qa po bojmë. U kalbëm 365 dit visi në objekt më bërë. Pëdim kut sëjmë qafën në kuptimin po, po, kuptoj. E fjallë. Qartë e qartë. Problem është. Kontratat e punës nuk na jetën. Që janë parashkruar gjitha gjonat në kontratë. Ku mund të ankohemi, vëlla? Qartë e qartë. Mund të nëndimoni ju si gazetarë, të ngrini na i zoha, na i gjoha, na i... Po na jepe të asiloj zgjidhje fare. Mm-hmm. Pa tjetër e raportojmë, së është nëjmë, ka përshtimi që është për te i kësaj, ja? Gjithsesi. E kuptoj, po në rrasë mund të boni na i gjoha në rangë lartë fare, së nesë në gjoha të asiloj zërë. Pa tjetër, pa tjetër. Të falenderoj, zotë jetë urojë një ditë mbarë. Telefonata tjetër, mirë mëngjes, alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëngjes. Është larguar. Mirë. Presim vetëm pak çastës apo linja tjetër e hapur për telefonosin e radhës në këtë komunikim të drejtë për drejtë ora 6:50 minuta. Do të jemi deri në orën 8:55 në pjesën e fundit me titujt e gazetave sërish, ndërsa do të jemi edhe pas orës 7:30 bashku me telefonata për të duke se kemi kohë televizive në dispozicion. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kemi një problem në fshatin Mbore nga Korça. Po. Edhe kam që në 2016 do t'a bëjmë, kryetari bashkisë dhe kam bërë edhe takim. Mirë, po nuk kam bërë asgjë gjë gjithë tash. Çfarë bën zotri? Kam mundësi të na ndihmoni me një gazetar. Po ma the çfarë s'ka bërë edhe mund ta shohim. Po? Çfarë nuk ka bërë se nuk më the asgjë? Kemi një rrugë, nuk ka. A rruga, po rruga pra. Ne kuptoj në cilë në rrugë është një kushtice. Në cilin fshat? Në fshatin Mborje Korç. Mborje. Mborje, po. Aha. Ok. Faleminderit. Po se kanë vajtë, kanë tre vjetë me bashkinë, nuk e bëjtë. E kuptoj. Diskutohet për 3-4 metrë o 4 ore që të bëjtë një kthesë, kaqë. Ok. Faleminderit, zotëri. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Është larguar sërish. Ok, 04-2344-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit. Presim, alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes, zotëri. Të lutem, shpesh herë stacioni juaj nuk ka ndërpremje, sidomos tash 3 ditë, unës në 10 fjalë që flisni ju në transmetim, as 2 fjalë nuk i një gjëjë. Ku, në cilën zonë, zotëri? Shëngjin Lejsh. Ka 3 ditë, dhe? 3 ditë, i ga marrëve këtë Lejsh, nuk e di se që problem ka. Aha. Ture gjithë tina. Shumë faleminderit, faleminderit, vlerësojmë shumë edhe shqetësimi që na e raportuat, pa tjetër që do kemi në konsiderat dhe flasim personat përgjegjës për këtë çështje, faleminderit vërtet. Kemi telefonatën e radhës në këtë moment, 04-2344-720 dhe 069-670-24, 6:52 minuta. Shënon ora në këtë moment, kemi pak minuta dispozicion për para përfundimit pjesës së parë të emisionit Ora Juaj që vjen çdo ditë nga ora 6 deri në orën 8 nga hëna në shtunë me njëti format fakte edhe për këtë sezon të ri televiziv, ku do të vazhdojmë bashkëpunimin tonë me kolegët e emisionit Boom për të qenë sa më pranë qytetarëve dhe problemeve që ata i denoncojnë her pas here çdo ditë në fakt në emisionin tonë në Ora Juaj. Alo, përshëndetje. Ende jo. Okej, okay, ndoshta nuk janë zgjuar ende. Për shkak të ndonjë fundjavë të lodhshme që kanë qenë qytetarët. Gjithsesi, ne kemi këtu pritje të problematikave që ata do të raportojnë dhe për t'i marrë më pas në konsiderat nga kolegët tanë, ashtu si bëjmë çdo ditë, nuk premtojmë gjë pasi duhet parë dhe duhet shqyrtuar rasti specifik që paraqesin qytetarët, më pas gazetarët merren me institucionet, me njerëzit, me ata cilët kanë probleme dhe kështu me radhë. Alo, përshëndetje, telefonata? Alo? Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë Gloti. Po. Dëshëm të them që në 2015 kam marrë një kredi që quhet Banka FAF. Fondi edhe me fondi fillon. Nga telefononi ju? Po
kam telefonoj nga Italia me thënë drejtën. Kam ikë në thonë 2015 të Sika, se bëna një biznes atje dhe jo falimentar, bashkova shumë keq. Mm-hmm. Një që marrë këtë kredim, edhe u dëmtova më shumë se 100 milion, edhe marrë këtë kredim 20 milion që të shihë si mas kontratës e të mbanë, ndryshoj gjithka rrugës. Hmm. Jo se unë jam në njëri këshu më shkollë madhe, vëtëm, si, si kur t'ishe më shkollë si puna jabe, nuk do të merja fare, po problemi që ndron këtu, që të shi, kjo banka, nuk ma të regoshin bankën kur. Kjo dega është në dorës, afer bashkisët i fafqivët, afer Raiffeisen. Edhe për atë unë i marrë ke Raiffeisen. Gjatë kohës, i thoisha, ku është e banka, që kërë... Kujt i thoshit, që... A ka në linjan? Oke, okay. Përshëndetje më zotërin nga Italia, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, sinjor Klodi. Mirë mëngjes, zotë. Mirë mëngjes, falenderit që jeni. Mirë. Me falë për shqetësime, ma deshët bëjë një pytje për neve që jemi këtu jashtë që kemi bërë të digitalit. Ase kjo zonja e Top Channel që e kanë stakuar këto kanalet e klan, ne kemi paguar. Dhe ta kanë blokuar, nuk në shikojmë klan. Për shembull. Po. Si rezulton? Rezulton që ne mos të bëjmë, mos të rinovojmë kontratën, mos të bëjmë atë pagesën për vitin në vazhdim. Mund bëj ajo çfarë dëshiroje. Mhm. Domanda, më fal një pyetje ishte. A kupton këtë, po është e drejta juaj, nuk e di se si përgjigjet ty janë, kupton? Edhe kështu që kjo të detyron që të mos bësh më abonimi. Okay. Largosh dhe klientelën. Okej. Okay. Gjuso. Falemderit, Klodi. Falemderit edhe ju, zotri. Gjithë mirat, javë dëmbar. Telefonatë atitër, mirë mëgjes. Alo. Alo. Mirë mëgjes. Alo. Si, alo, mirë, Klodi. Mirë. Jo, kam një problem u flasë nga Italia. Po, tre telefonatë arresh nga Italia. Nga zona e Bolzares. Por në kemi probleme këta, o që bëhet u folje për këta pacientat. Nuk e di që të bëhë. Me i konvertu. Në shtator më duke fillon, nuk e, po, më duke se në shtator, po. Se dhja dhe bërë ata jo, po në hapin problem shumë me rëndë. Besoj po nga një shtatori, në mos gaboj, më duke se po një shtatori, është para pak ditë është u dha si lajmë. Mirë, Klodi, mirë. Falemderi, zotri, gjithë mirë, adju, përshëndesim. Telefonat e radhës më mëgjes? Nuk e kemi. E kemi? Okej. Okay. Vetëm pak qaste, ndoshtat e të fundit për këtë pjesë të parë të emisionit. Apo ikim. Okej, okay. Më mirë ndalemi në hapësirë publicitare, kthehemi pas pak në pjesën e dytë, vazhdon komunikimin me qytetarët. Një mirë kthyer në studio në pjesën e dytë të emisionit Ora Juaj, edhe për sot, ora shënon 7, presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Alo? Mirë mëngjes. Klodi. U le zërin televizorit. Alo? Alo, Klodi. U le zërin televizorit, zotëri. Po nuk e kap dot më motor, nuk e kap dot. Jemi në linjë zotëri, po ulë zërin e televizorit, tani të lutem. Më dëgjon? Të dëgjoj po ulë zërin e televizorit. O zotëri. Wow. Alo. Po të dëgjoj po ulë zërin e televizorit, zotëri. O Klodi. Ulë zërin e televizorit për herë të fundit, po të them. Klodi. Më dëgjon apo jo? Ikim. Bështa nuk dëgjon. Kërkoj ndjes. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë jemi tash gjikë këtë gona. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Po, po. Jemi tash gjikë këtë gona. Po, të cilat do gan? Në Shqiponia, këtë terminali këtu. Po. Po nuk kanë gjithë shpesh për këta taksi që janë të jatë të bënda këtë terminali, janë 30 taksi që punën me 10 gjikë këtë dera, e rëthën taksi, neve Për e këputën farë për zotin. Nga ja, e kuptoj pa tjetër. Shkojnë e stafa në i gjohë me mu më është lutë, po nuk kam shkun, kam shkun, qa kumbime, kam shkun këtë bashkirje, kam shkun këtë gjithë në mingë, gjithë më shkun, s'pe e këputën ta. Nga ja, kuptoj. Problemë është, të? Normal. Falemderit, bafshim. Falemderit edhe ju, gjithë pirat. Kaloni bukur sot, presim telefonatën tjetër në 04-244-720 dhe 069-670-20 e 4, jemi në pjesën e dytë të emisionit, ju kujtoj që do të jemi edhe pas orës 7:30 minuta deri diku rreth orës 7:40 për shkak të minutazhit
më të shumë që kemi në dispozicion duke filluar që prej muajit që për ditëve të para të muajit gusht. Alo, përshëndetje? Alo? Ule një zëri televizori dhe flisti, ju lutem. Ule një telefonat me këtë gjatë të orin. Ule një zëri televizori, zonjë, përshëndetje? Ule zonim. Ule një se nga çmendët me këtë zëri televizorit, po? Po. Unë kam një, jam nga zona e Pukës. Po, zonjë. Nga komuna Fushës i Bollë. Po. Edhe kam disa probleme. Po. Komuna e Fushës, atë i Bollës, nuk merren vesh me mua, as nuk kryvin në ushqim. Për çfarë zonjë, të lutem, më thuaj problemin specifik që keni. Unë kam një hall për punë të një ujit, si më ka nalë kunati jem. Edhe më ka nalë të 6 muaj, më ka nalë pusin e ujit edhe nuk më lënë me vazhdit me ta. Pa është pusi juaj e? Kam njoftu i bollen, nuk më ka arë kërkur. Kam njoftu policin, asë policia jo. Unë nuk e di, jam arë të udërzut ashtë jo. Po këtë pusë kush e kanë pronsizonjë? Pusin? Po. Pusin kunati, kunati jemë. E ka i si pronë? E kina, jena data, 30 vjetë bashk, 27 vjetë, gati 30 vjetë, edhe kështu e kam i ditën e dyaj. Edhe kështu më kam në rrugën, më kam me tel kamion, më të me kalu, edhe nuk më një pas uj, asë nuk më leuj të mërën pusë. Po pse? Asë nuk në rrvesh kur kushin një. Në më thonë shvëllaj bashkëshortit. Na jena se kam zonat malore nga i bagja Berishe Vogël, në zëzënjë, ofër lichenit. Po pse nuk ju lejon, zojmë, se? Nuk e di unë, nuk di gjatë, shumë po di unë, atë në komunë si bagja si kam thonë, bashki si kam thonë, kur në nuk marrën dhe, punëtojt polici si kam thonë edhe mrami, kam thonë punëtojt. Pa, a keni folur me kunatin tua ju? Këna dhe se tu më ka thonë së tala ujtë me galu, me marrën posë. Në guptoj. A. Edhe kena disa nga të resta këtu, edhe nuk po vjen, asë po merë gjeshë, asë bashkia me ne, asë policia, asë kodë me shtetë me ne, asë po merën. Kena dhe dhe nga të resta në këj finë këtu. E guptove. Okej. Mi i falem deri zonjë, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mi i mjesë përshëndetje, dhe rrë këtë. Dhe të qasë për raportët e pagesaj. Nga telefononi ju? Nga nga që këtë. Po? Mi që në këpërën e mi qënë. Kam tre javë. E kom gjumë nga sezonit tonë. Falem deri. Dhe të qatë qëtë për raportin me së rrugës ullë me rrugën e nalë. Ne që invalidë të fjodi grubit parë me shikimin të era, në përgjë që demi ku do janë në presa randë të drëboj, morë me gjithë që gjërës 200 euro. Ta këtëm në euro. Po, po. Shqipe, ku të vete, 220, marion këtë 250, ma jo. Në një kohë të shënë që rusti, kërkon edhe vitit e punës, për pension ato se apit, ja kanë bëhue. Në një kohë, kurse to, kohët e serat, një fjallu, ministra e deputet të këto, morin 2-3 mi euro në mujt, të to që dëndëtish, e raporti pagesare, tuta me gjatët, ashtë ku në shtinë me konvedet mërgëmdare, ma të 4, shumë 6% nuk dhëtë këtë raport në pagetës. Jo 20% që Shqipëri, po në vëllët e Europës, e të botës, 4-6% këmë informacion, ma të e për nuk kam. Su që, ne me të desë dhe dajmë ojtë një drejta, imi shtresa o kjo ditë ma e diskriminuve dhe në Shqipëri. Shtresa bajtë diskriminuve, që onë po të kemë, në nësëci greke ose zëbe, dhe të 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 shëndryshe në kërë qëtëtë, të qërë qëtëtë, të të hapë turbe dhe pukë parlamentarë, tanë, që li të tanë e hapë turbe dhe pukë, nuk njofit të ndërë, që s'ka një zëlejtë, që s'ka një njërëzore, s'ka një edhe humane, po të sigur të keni njërëzore, sigur në familit e tyre, dhe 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 dhishit ma mirë, dhe dhe dhishit ma mirë. Faleminderit zotëri, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, pa tjetër me intereset e shqetësimi. Ndalemi qytetarin tjetër, alo, përshëndetje. O, përshëndetje, mirë. Më boni për shtyrë ga dyke lajnë, më boni shumë dhe me të ndrejnë. Se të prej qik,
kam edhe që këto gazetare dhe që i morin pytje rrot, po me thonë drejtën, se po në bëjnë rrot me bishne këta në nda, ku di të atuhet ne. Mi, se më pysin shpesh që do më thërë rrot me bishne, majmun do thonë ju. Po normal e majmune. Jo nga që më pysin mua, ku më baroj emisioni, që do më thonë. Po, ma e forë dhe oshe, i pysin njëzit, si përja kalla, a jeni qëtë tu, a ka nëjë probleme e kjalla mi. Ore, po ku jemëm, ku po shkohë këtu më zanë, si babje, po jemë Shqipnina, po jemë në mes të Europës, disë do me thonë dhe. Tani, atë bëj, Shqipë të dhe sajë fort fare. Mes Bruxellit, me kalash, mes Bruxellit, me kalash, me automotikë, ushtarë, tuk e parakallua, ku tonë, policie, ore, këtu është veni qetëre, ore, di ku ishtë detët, bëj qepër, a mërë është e, tirot, ore, vetën të rrugullohet ekonomia këtu. Ta ai dutet e mbrëmje që ala kono ka të njëjtë ekonomia dhe njerëzit e popullit. Këtu është to jetën. Ça po them, pse kanë frikë mbrapa? Ai pa vaje bimi këtu se u lunë njerëj me gjisë me gjisë. Nuk jena majmuni me yxhi mu ka mbrapa. Patjetër, patjetër. Çi sha ata më pyetë pyet njeriu, i thot, "Ha, ke një problem. Si si u duket? Ju ka bezdisin." E stimulon thua ti. Se mor vesh këto, nuk e di. Po, ndoshta duhet rregulluar. Kjo opinion që japin marr, edhe gazetarët, një gjë tash vjen keq se ti je gazetar. Po s'ka lidhje. Se ti je shkëlqyshëm. Po jo, më nuk ka problem. Ora, edhe këto gazetarë ku ti apo do pyetjet. Zbohet pyetja zonë lan. Si vani dhe lëmë klasë turistë, kishim lëmë tuf turistë atje rusa, ku diun çaj ishin, as ju duket si bënia me, a jeni qetë. Po s'ka qetë gara dillin kokën, se mos tani duhet çadë. Po da, mamë. Je shumë i humër, guaj. Të falenderoj shumë gjithë mirë. Telefonata tjetër mirë mëngjes. Alo? Alo, mirë mëngjes? Alo? E kemi apo jo? Po folë, thuaj, ndoshta të dëgjon ty. Alo, përshëndetje, për erë fundit. Mirë, mbyllim, presin telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zotëri. Mirë gjeni? Mirë. Kërë i marë sa ditë më përpara, po? Për një qështje qeftikate në Berati, për ne jetojmë një tali tani e së përna mire asin gazetarë, dhe që po betë. Por, ma thuaj pak, për qëfar qështje qeftikate? Kemi mbyllës në ndorin e kaluar, 2018-ës, ishmi palë shpjeti, bumë në shqitje dhe së përna gjenë qeftikate në. Aha, qartë. Ua kemi lënë dhe numërin aty. Me sa është numëri ju e fundë, zotëri, tre shqivrat e fundit? Numëri fundë është 25-25. Keni? Po, pa tjetër. Është, e? Po, ja kam kaluar gazetarit. E mi, falemderit. Falemderit shumë edhe ju, mirë dëgjofshim. Falemderit shumë për telefonatët, uroj një javë dëmbarë. Përsim të telefonuasin në radhës në 04-2344-720-069-670-24 në këtë komunikim të drejt për drejt ora 7-10 minuta. Shumë mesazhe në ka ardhur edhe në Facebook-un e emisionit Ora Juaj, gjithë ju që nuk kapni dot linjën të lirë, mund të shfrytëzoni këtë hapësirë të rrjetit social Facebook. Ka telefonat? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Ja, të mbarë. Edhe ju? Në durë si flas, po... Po? Do duket pak sa këshu kjo që do ju them si e çuditshme në base, po... Po? Po, jo më... Martohen njerëzit, okej, okay, dakord. E kej den 6 ditë po shpalatit të gjësh gjullurin zhurë ma heng nga ora 5 a dite dhe në orën 12 një të natës. E dide, në fakt, duke që se po shia edhe mesajet në fakt e që silin qytetarët në Facebook dhe duke hapur Facebookun, më doli një status që kam bërë një vit më parë me një person, me një makinë shumë të mirë, në fakt, po e bëj publike markën e makinës për çështje reklame, po që vetëm qëndronte dhe jepte gaz pa fund, do më thënë. Një zhurmë, jo zhurmë, po të bini flokët për tokë. Dhe unë nuk e kuptova dot. Vetëm qesha dhe se kuptova dot, do më thënë. Dhe prandaj e kalova me sportivitet atë që sa po ju tha. Dhe është e drejt, në fakt. Nuk e ke idenë qëfar stresi, qëfar loj logike e kanë njerëzit, nuk e di, nuk arri ta kuptoj, dhe me thënë, nuk jam hunë, njeri ju do martohet, normal të bëjt po pa tjetër, më, sa më shumë ka një vëndë të caktuar sa më shumë gëzime pachin, në fakt po pa tjetër
bloko rrugën kryesore, merre policinë, vite i largon në 2 minuta, futeshin prapë ke ide ndoshta në skandaloze. Unë nuk e kuptoj. Kurse unë nuk e kuptoj cili është qëllimi i mbajtjes ndezur të borive, të 30 makinave dhe vetëm bori, po do të thonë. Jo, realisht nuk e kuptoj, jo, nuk e di. Dajela mund të thotë se ka qenë në përdasma këtu, ne. Bashkia, policia bashkiake, nuk e di. Gjithsesi faleminderit. Faleminderit edhe ju zotëri, gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri. Faleminderit. Unë nuk jetoj në Shqipëri, jam një emigrant dhe ka vite që jetoj këtu në Bosko Vision Plusi. Po. Në vitin 2005, ja shpjegova edhe një herë para 4 viteve problemin që kam, 2005-ën kam bërë kontratë me Qezin. Dhe në 2012-ën kanë vendosur një job. Po pra, ato që nuk ja u merr parasysh që thotë nuk e marrim ne sepse ka qenë kohën e Qezit. Apo jo. Jeni mrekullueshëm. Po e kam folur me gazetarët për këtë çështje, prandaj edhe mbaj mend. Nuk e di nëse keni pasur kontakt me ta. I akoma, unë kam printën, më thënë. Më kujto tre shifrat e fundit të numrit, të lutem. Po, 589. 589, ë? Po. E mbani mend ditën ku keni folur? Ditën e enjte. Të enjten, ë? Po. Vetëm një moment, lutem, sapo ta konfirmoj. Mbaj mend si rast dhe di që kemi marrë numrin e telefonit, ditën e enjte thatë që i bie. Ditën e enjte, data. Oh. Më na falë se na ka humbë edhe sensi i kohës. Po pra, jo, e gjeta unë. E gjeta unë. Ju të enjten apo ditë tjetër se nuk po më. Të prem, s'është premten, ndoshta, më fal, se tani jam edhe këtu. Jo, nuk ka problem, mos u shqetëso. Të premten, është premten. Nuk e gjej dot. E di, mbaj më shumë mirë si rast, dhe sigurt që do ta kem tek shënimet e mia. Gjithsesi për siguri, nëse nuk kap dot linjën, prap lër edhe një numër telefoni tek regjia, patjetër që do e kem, por nuk ndoshta nuk e gjej se janë shumë bisedat që kam. Që kam bërë me kolegët. Po që e mbaj mend shumë mirë dhe di që e kam raportuar, por gjithsesi për të qenë korrekt dhe në rregull, sepse sapo ma that çështjen, më njëherë u kujtova. Lër edhe një numrin për siguri, ë, jo për se e di që e kam, por gjithsesi për të qenë sa më korrekt. Lër edhe një numër tek vajza regjis, ë. Faleminderit. Në gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, një javë të mbarë sot i çoti. Edhe ju. Jam ai sotria lidhe me ato 3 vjet që ne lekte. Po. Diferencat për 3 vjet që na mbajt. Që në punaman pen ky sekretar përgjithës Orion Kraja, zotria, që luan në rolin e Batmanit. Sikur e kanë me veton atë karikën që fletë shuaj. Edhe pse e mori urdhën nga Ministria e Financave, edhe pse sigurisht vetë shoqërore ka dërguar shkresën për gjatë. Shkupu të linja. Okej. Okay. Presim të bakçasës apo dy telefonat janë të aksesueshëm për qytetarët që duan të bëjnë pjesë e programit. Ora juaj, ora 7:15 minuta, 04-2344-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit. Edhe Facebooku është po ashtu i hapur për mesazhe. Presim telefonatë, kemi. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje zotë. Përshëndetje zonj. Më falni që shqetësoj përsëri. Puna vjen dimri. Po? Jemi nga rruga 3 dëshmorët. Po, e di. Përbër rruga dhe vetëm shtëpia jonë dhe dy shtëpire të tjera nuk është bërë as kanalizimi, as muri, as gjë. Na i kam prishur për lajmëruar. Nuk na vjen as njëri. I bëj thirrje ministres, i bëj thirrje kryetarit bashkisë, të vi të shikoj gjëndjen, se nuk mund të rrim thashtis. Si në kone hershme, mirë në kone verit ishim e gardë. Thashti jemi me rjeta. Zhëna, ishim e murë, na i prishëm, pa në thënë, para në ardhur njëri. Po bra. Nuk na vjen as njëri prapë. Po bjesh ju, kanalizimi se zbërë në mbyt e shtëpia, një shi i vogël ra para 2-3 muajve, në mbyt shtëpia. Mm-hmm. Nuk kemi, jemi mbronar të vjetër, jemi qytetar të Tiranës, dim të jetoj me komunitetin, e dim të duam të bukurën dhe të mirën, po jo kësu, shtur të bëjmë në thirrje në përmjet televizionit të vjen për të nga vërnë, të hapin kanalet dhe të nga vërnë murin, sepse vetëm 3 shtëpi kanë mbetur. Të vjen televizioni juaj të shikoj të bëj. Unë nuk di se ku më drejtohem, në IMT kemi quar dokumentat, në bashki, po
nuk e di bashkia me hipotekën, janë një institucion që varen të dy e pas, si një vit nuk marrin dot përgjigje. Në kuptoj. Jam drejtuar dhe zonës kryeministrit, jam drejtuar me 20 mesazhe zotit Veliajeve, janë 100 telefonata, nuk e hap, 3 numra telefoni ka asnjë nuk hap, ka i vit, bëri fushatën, erdi në tër fshatrat e Tiranës, në tër rreten, në këtu, vetëm ke lagja jo nuk erdi, ke rruga jo, se ke lagja vajti, ke rruga jo nuk kalon. Bën inaugurimet aty ku janë në proceset e legalizimit, baroj rruga. Kene, vjen, përse? Përse duhet ne të shi të bëjmë në përmedja, kur kemi të drejt? U dha për të bërë zjedhimi rrugës të vindet të vizeton të menet, kishim dokumenta, kishim, pastaj të filloj të vërë rusëpër. Të shkjo është turp. Neve kemi punuar, jem punojës të institucioneve dhe ne. Na vjen të shumë në media. Duk i vajtu në përgjyra dhe ta... në gjithë përgjyra. Do të raportojmë pa tjetër. Faleminderit zonja dhe ditë mbarë. Vë jaftë mbarë për... E kuptoj. E qartë. Faleminderit zonjë edhe një herë. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirëmëngjes. Nga Korça ju flas. Po. Kisha një çështje me këtë të bashkisë. Po. Me një qershor na dëmtoi pallatin parapetin. Po. Dhe tash këta të bashkisë neve s'kemi fonde, s'kemi kështu tonë. Pavarësisht kanë vënë një punëtor nga këta të lulistës. Dhe, ta zi ata nuk ku do t'a bëjnë nga e para, e ke parasysh kërë thonë këta otalarët të zogu, e kupton, po, po. Në rafsh me të racën. A i ta zi do bëjnë vetëm ato tula që kanë lojtur edhe ato plaka që në kanë renë. Ta zi u nuk e di se ku t'a nkojmë, më kanë vajtur në bashki, kam dërzuar sa dokumenta që më kanë kërkuar ata të bashki. Po ta zi kjo ju staj, ne i themi, po së duhet ty mo, zdo ti thot, ne atë pun do bëjnë thot. Ta zi, ti, si usta, a duhet lojtur e tëra, a jo është komplet që të bjerë fare. Neve zdi ku të ankojme më në këtëdin. Ka që me një qeshor, që i kam vajtur për dit i kam shetsuar, i prit e vi rada të ashi, prit i pasaj, prit i të ashi, prit i pasaj, gjersa bë në gjako, gjersa erdi rada të ashi, dhe a ju nuk e zeme dore, kupton, vetëm ato tulla që kanë rena. Ta zi, u nuk e ditë, çfarë shesim ti atë. Okej, do ta raportojmë, do kemi në vëmendje zotëri patjetër. Do kuptojmë, un tazi ti i them, ore zoti Klodi, ti duhet ta bësh komplet. Po s'u duhet ty më thot më. E kuptove tazi? Të dora ti sa më kuptoj. Po po po, po s'ka problem, e kuptoj. Po tazi o ta bën mirë o ta lën fare më mirë, çe do? Kot, ato nesër pas nesër, për shemb do rregulloj ato tullat. Nesër pas nesër mund të bjer prap. Po po, normal. Mirë, të falenderoj shumë për shqetësimin që bëll publik dhe ndatë me ne, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirë mëngjesi. Alo. Kam falë mas shkurt në ato i telefonatë. Jo, nuk shkëm putërizoj, po ule një zërën e televizorit, ju lutem shumë. Alo. Alo, përshëndetje. Ule zërën e televizorit, nga telefononi? Ule zërën. Unë jam ajo zërën e si fulja pas më para, po... Jo, po nuk lejohet dyherë, të lutem. Iki me telefonuosin tjetër në 04-234-4720 dhe 069-670-24, po ashtu në shkruani edhe në rrjetin social Facebook, për çdo shqetësim që keni dhe doni ndihmën tonë, për ta parë, për ta shqyrtuar më tej, për ta marrë në konsideratë, për ta analizuar gjithçka që nuk shkon si pas pretendimeve tuaja dhe do të merrni kontaktin me gazetarët tanë. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Flisni, ju lutem, mos të shpenzoni kohë. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kush jeni? Po urdhoni, flisni tani, ju lutem. Zoti Klodi. Po. Jam Fatmire Balla nga Elbasani. Po. Unë kam probleme me gjykatën. Çfarë problemi? Kam pronësi shtëpia Elbasallish. Po. Edhe, të lutem për tani, do flisni familjarisht apo... E kam pas një rrugis, më ka rrugis, e kam fush, e kam pas një dhe, kemi pas dhe palë shpia. Po? I palë shiti baba, dhe dalje nga i keka, lijet e kam atan, jo tuke unë. Po? Unë bana një gjyqë, avokatja nuk më vinte, i e zvinte. Në fund pari,
nuk erdhi sa gjyqajt më shë vazhda, e ma vazhdoj dhe ka kalu në durrës. Unë kam probleme, kam konflikte, vetëm policri për dje. Êshtë në proces gjyqësor, pra? Më japin mu të drejton, i dha të drejton të këmqiut. Jemi i vasalli shpi, bëndem, babadem, dokumentat i kam të gjitha. Po pra, tani çështja është akoma në gjyqëzonjë? Ja kam që durësit, i kam vetë një ipoteka, është e falsifikume në librës e militarë, komplet. Pra është në gjyqë çështja akoma, them? Po, në durësit, apelin e durësit. Në okej, në kuptova. Mirëzoj, falenderit për telefonatën, presim qytetarin tjetër, sepse për sa kohë është në proces gjyqësor, ne nuk mund të ta shqyrtojmë si problematik, ndaj ju pyeta edhe dyherë për ta pasur sa më të qartë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Ju flas nga Tirana, zotëri. Urdhoni. Ishte një shqetësim përgjithshëm. Po. Është që rruga e Porcelanit, që edhe ju e bëni shpesh atë rrugë që keni një ato aty, është bën trotuaret ka një dimoj ditë. Prjedhje që tonaza e lartë, shumë mirë që bën ato. Ku shikoj tërë rrugët degzimit që futës në rrugë këta në shmërës së gjatës kur vinë lartë dhe ku shkën poshtë, ato janë po bashkurë. Farë janë lënë dhe, që ka kalu ka ndalin të rëtuarë dhe një dhe është lënë dhe farë, ti ke pa besu që ka lënë dhe vetëm të. Po ma pa tjetë. Edhe ato firma ndërtimit i mori ato makinerit dhe hiku, besoj 100% që e ka marrë që e ku në afimlosë, ja ku në marurë dhe hikuaja. Rruga një betja shtu. Në qartë. E vërtet, ja, edhe të shtime. Kurse, ka një dy ditë kalova në këtë gjëmë diku poshtë, sikur nuk mjafton ta ja, ku shikoj, poshtë gjëmë diku, pa vajtë të unë asën, kraun e gjatë kërën poshtë, i një mua ato hekët atë i ato zgajët e hekët, edhe përnon dhe një skavatora ti, duke hap një kanal të fejlë, me një tup të gjëra anash, sikur nuk mjafton ta ja, u hap prap tjetëra. Në kuptoj. Kjo një gjënë që duke shumë sheshit, sepse atë janë vjedhje. E dita, shqetime tjetër. Që më shkëpën e një ditë duke u mënduar, nuk e ka foles një ndas telefonata, as në misione, as nuk e kom pak vërë më gjurë kun. Po si ka mundësi më, Klodi, këtu këne në Shqipëri, ato se pa forë që në bërë që jetë të drejt edhe komësorit në kaloj, edhe më kjo. E kemi përgatitu disa kronika në fakt për këto, edhe janë shumë zona. U, për fakt, kom heqë, kom paja shtetit, nuk kësh mas një vend botës kështu. Po bra, edhe nuk dje se pse. Për dhe se se kanë tirë, du të kështë një zgjidhje ke punë. Përse nuk e zgjidhin këta, po shumë herë për plasën këmësorët. Vërtet është vërtet kjo. Ka shumë zona dhe kryqëzime në Tiranë, në fakt një ndërto është edhe tek zona në Kallçeve, e njohur si Etil, por jo vetë. Tjetër që bëjnë si nuk e diskutoj një këtu në stadion tonë, problemin e televe të korentit, e televe të kablorës që janë në papapalatët mrapa, janë bërë rrët që me i mund, edhe për depozitet e ujt, ato, a kështu të shkëmë në Europë, na, ma ato kablorë që kemi pas që shkëmë në Vrojës, edhe ma ato që janë bërë si ritme një mongë, edhe ma ato që janë bërë ato, po të fërshësi për të shokë ato soletat, edhe që dukën ato nga lartë, në fërshë nga ajës i zdoj, që dukën, a kështu të shkëmë në Europë, nuk i të shkëmë të kusha, do heqën e heqë to, të pastrojë të kablat ato me papalatëve që janë bërë, nuk e di, nuk e di, nuk, asë i të Faleminderit zotë. Po, faleminderit që më gjodhë, shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju për telefonatën, presim qytetarin tjetër, alo, përshëndetje. Ka ikur. Okej, 04-2344-720-069-670-24, i me drejtë përfundimit pjesës së partë, të vazhdojmë edhe pak minuta më vonë në fakt, deri në përfundim të kësaj hapsire televizive. Ka telefonat? Po, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi, si jeni, durime për emisionin. Shumë faleminderit. Ka marrë njërë, me thonë të drejton, unë për kanalizimet këtu, po së shbëra si që e vëtëm rrugën e kanë rëgullu për kanalizimet, jo. Për ku zonjë, ku bëjtë fjallë? Rrugë e Bardyl. Aha. Po unë kam një qështje, ka marrë me numërin 600 njërë një gazetare dhe nuk ka marrë përgjigje, ju lutëm, ka mundësi të takojmë pra. Qa problemi zonjë? Kam problem për i të avdekja. Po ke të ka marrë gazetarja thatë? Urdro? Të ka marrë gazetarja thatë? Nuk më, dhe më thoni ka marrë, kam folë, po nuk jam takuar. Kur keni folër? Po ka kohë, me thonë drejto nuk bë. Po qëfar problemi zoni, nuk mund të e thuash? Jo, ka mundësi, dhe më thonë të flanë, jo, këtu nuk mund të thëmë. Aha, po si kontaktuat me gazetarën, ju mori ajo? Po, më morën, po. Dhe më thonë, ne e kemi numërin tuaj, po thoni? Po, pa tjetër e kam dhonë njërë. Cile ishte gazetarën? Po, është ditë shkaj që nuk...
ju lutem, Klodi, ose takojmë bashkë, nuk e di. Do flas, por nuk është se zgjidh gjë unë, e kupton, është gazetari që merr me ta sepse un kam të tjera angazhime. Gjithsesi do komunikoj me njërin prej tyre. Lutem, Klodi, se në përlajmë dëgjoni çfarë po thohet për gratë, po i vrasin për ditë, ju lutem. Ja kuptova. Hajt. Faleminderit, gjithmirat zonj. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Nuk kemi. Kalojmë në reklama. Okej. Okay. Presim telefonatën e radhës shkurtimisht. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonj. Gazetari Tet Newsit jeti? Jo zonj. Më fal. S'ka gjë. Unë jam gazetari i televizionit Ora. Televizionit Bora. Ora. Ora, po. Ora. Po ti, unë kam një problem më e mush me full me të gazetarë, ti kam një problemën. Po, pa tjetër flisit, nga telefononi. Fulla me ti unë, i tash. Kur? Po, në qëtash, atë po më shput telefoni. Po nuk lejohet dy herë, zonjë, të lutem, telefononi nesër. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, në pjesën e fundit të emisionit, jo me gazeta, deri në orën 7:40, do t'jemi me të tjerë telefonues dhe qytetarë, pas pak. Kthehemi në studio në pjesën e fundit të emisionit Ora Juaj, ora 7:30 deri në orën 7:40 minuta do të jemi në bashkëbisedimin me qytetarët dhe më pas me titujt e gazetave. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes zonj. Mirëmëngjes. Urdhoni. Më fal se po ju shqetësoj për herë të dytë se u kam marrë para një jave. Po. Po kemi dhe kohë diferencuar sepse unë në fund të javës iki. Po zonj. Jam qytetare nga Vlora, me qytetarin Liliana Kovimaj. Po? Kam bërë këtu në Vlorë kërkesën për certifikatën e produksisë që në 2011-ën. Nga 2011-ën dhe më sot vetëm kanë sërëllatur. Është një pronë që unë kam përfituar që në 94-ën, dokumentin e komplet të rregullta. Mungon të vetëm një dokument, por unë i bëra të tëra me fjalë që nga 94-a dhe më sot. Dhe i kam dorëzuar dokumentat në datën 9/8/2016, në zyrën e protokollit drejtorisë së prorës publike. Në vitin e kaluar, bëra dhe një takim me drejtorin këtu të DRPP-ja në prezencë të juristës time. Po. Edhe fa, i këtë dokumentat rregull, kështu që presim... Po, kush ndron problemin tani? Shtarguar. Okej, okay, presim telefonat e radhës direkt. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zotri. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë flas ta Vlora, do edhe bëja një vërtetë. Jepi një emision dje që pjesin turistat, pjesin të mbaj që vidin në Tiranë, gazetarët që të sim djeni këtu në Shqipëri, djeni mirë foshit atarë, dhe qa pjesin të këtu këtu është vëndi mi qetë. Po. Është vëndi mi qetë në Shqipëri. Që është kjo që bëjnë emision e gazetarët të pjesin? Nuk më përqen që gazetarët bëjnë të loj pjesin në Shqipëri. Po pse, nuk duhet ta dimë nëse ndjen mirë apo jo ata? Jo më, ata po jo, në akos jam të shisha, jam dhe unë në akos me kësë, po jo... Sepse kanë ndodhur disa episode, po ja prase, do më thënë, e tha edhe një qytetar tjetër që parë, po me qëse nuk i thash, nuk i ktheva përgjigja ti, po e them për mes jush edhe, do më thënë, por çështja është që këtë verë kanë ndodhur disa episode, shumë të rënda, pak, por gjithsesi të mbetura në memorien e qytetarve, vendas dhe turistëve të huaj. Dhe është rëndësishme që edhe mediat bëjnë rolin e saj për t'ju thënë njerëzve të tjerë që dëgjo të huaj thonë se ndihen të sigurt dhe realisht janë të sigurt këtu. Ndaj edhe insistohet të kjo pyetje, sepse nëse nuk do kishin ndodhur ato 2-3 episode që kanë ndodhur, edhe pyetjet nuk do të ishin të tilla. Dhe nuk janë tendencioze, përkundrazi, po pse të interes kanë gazetarët që ta bëjnë me tendencë për të nxjerr vendin. Nuk është ky qëllimi. Qëllimi është përmes kësaj pyetje turistët të thonë që po, ne jemi të sigurt, pavarësisht disa 2-3 episodeve që kanë ndodhur, ato janë raste të veçuara. Ne ju bëjmë apel njerëzve tanë që jetojmë atje, huajve të tjerë, ta vizitojnë Shqipërinë, se është e bukur, nuk është Shqipëria e kërcënimeve, nuk është Shqipëria e rrahjes, e dhunës etj. Kupton? Ky është qëllimi, ëh? Kam përshtypjen që nuk bëhet me tendencë negative dhe nga ana e gazetarëve, dhe për këtë të paktën bien dakord apo jo? Nuk e kisha ti, po jo të mos të thuash që si vjenin në Shqipëri. Po mi prapë, në kushtet kur pam disa gjëra. Ka ndonjë. Nëse, dakord. Ka disa se kur me shpeti më të madh, po jo. Çështje perceptimi. Patjetër pra, edhe ne këtë duam të zbulojmë.
i Fivëni. Në kuptoj. Mirë sa dëgjoj. Me i dhe zë përshëndet zotri. Të falenderoj shumë dhe të uroj një javë të mbarë. Faleminderit zotri. Presim telefonatën e radhës në vetëm pak sekunda, sa linja tjetër e hapur në 04-2344-720 dhe 069-670-2024, jemi pjesën e fundit. Programi në orën 7:40 deri në orën 7:55 do të jemi pasur në shtypit për ju dhënë mundësi atyre që nuk na ndoqën që prej orës 6 në nisje të këtij emisioni të përditshëm nga ora 6 deri në orën 8. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri. Jam një qytetar nga Fieri. Po. Ule zëri e televizorit, të lutem. Ule. Alo. Ikim me telefonuesin tjetër të njëra, lutem, nuk kemi shumë kohë, jemi të kufizuar me hapsirën televizive. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Unë kam një problem se fola pak më para, po më shkut telefon. Nuk lejohet dy herë telefonata, zonjë, të lutem shumë. Telefononi nesër. Kemi telefonues tjetër? Okej, okay, ende jo. Gjithsesi të presim vetëm pak sekonda, sapo linja tjetër e hapur edhe për dy apo tre telefonatat e fundit. Edhe për ditën e sotme të këtij transmetimi, ka nisur që për orës 6, ashtu si kundër çdo ditë, në fakt prej disa vitesh në radio televizionin Ora. E kemi? Okej, okay, me shumë qetësi. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Marrë numrin e telefonit të një herë, komunikuj në bashkë. Nga telefononi, zonjë? Po. Nga telefononi ju? 068. Zonjë, mos e jepni telefonin në publik, nga telefononi njërë, të lutem. Unë telefoni ka puka. Çfarë problemi keni? Nga Berisha. Çfarë problemi keni? Unë kam një hallë për punë dhe ujit. Mhm. Çfarë problemi punë ujit? Unë kam problem se ta i gjash mujë me kanale vaden pusin e ujit. Po e tham njërë zoj këtë tani, të lutem, ikim. Po, ju lutem tani një ligë, janë disa regula që nuk lejohet dy herë të telefononi. E para, e dyta, nuk ta zgjidhim do zonjë. Një është çështje brenda familjes me cilën është policia që merret paktën në zonat. Nuk është se kemi rolin e ndërmjetësuesit mes vëllezërve apo kunatit dhe kunatës. Alo, përshëndetje. Ku të në kërnaun? Telefonata? Tjetër? Telefonata ku në kërnaun? Po ta njëra e mbyllin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zëti Klodi. Përshëndetje. Me mëngjes. Me mëngjes. Na ka marrë malë dhe keke edhe në plazh. Edhe mua më ka marrë malë. Keke me pushime, edhe, prandaj po ju ma prap. Po, falimderit. Po, jam ajseratoj me patent i uzinës Pëlçanit. Po, që nuk të njojmë profesionin. Jo, që nuk njojmë profesionin, okay. Na, kemë arves gabim. Po, mi më... Po, më them, unë kam një vitë, kam dalë pension. Po, do më falësh. Pension, ma jopin mua se s'ka burrene se po, me pa, patent. Po, mi pa, të nga trova me një tjetër, do më falësh. E, jo, s'ka problem, s'ka okay, problem. Ok, falimderit. Një ju kërë kërë falje, do më them, më ngellet mua. Pa tjetër. A, ashtu. Po? Më në prato 2 vite pune, kjo në zënsem nuk të dali. Në të njëshin, 2 muaj, uhum. Edhe në 10-6, në kam 1 muaj që të kam marë. E ke lë numër po, telefonit ti? Po, po, ta ja prapun se unë jam i hapët, nuk jam shu i qëtë. Nuk ka problem, përsa ko e ke lënë do flasë me gazetarin, sepse sigur jo. Që e kam raportuar, po? Po, jam 3-5-0 në fund. 5-5-5-0? Po. Po, e, po bëj një muaj që... Do kontaktoj me gazetarë, po mi pa tjetër, se kemi qënë dhe me pushime dhe e, po, qështja. Tani shkon, njeri, lisi nuk përgjën me shpap. E pra, pa tjetër. Jo, që di? Po. Sa për dhjen një dhe anë personale, sa dhimi me patent do shkoj dy herë të garantoj presionin e gazet gjitha. Ke pasys? E kuptoj. E janë të lidhë dhe këto gjera. Si me shkencën edhe me ideologjin. Mm-hmm. Mirë, zotri, falenderit. Jo. Po. Kam besim se do ma kryesh të punë. Ja do flas me gazetarët. Faleminderit shumë zotëri, të rrojë ditën. Nuk kam gazetarët, unë nuk kam qesuar se edhe dyt. Kam një muaj sa i pres. Okej, okay, faleminderit zotëri. Gjithë mirat. Presim ndoshta telefonatën e fundit për sot. Alo, përshëndetje. Është larguar. Okej, okay, vetëm pak çaste presim sa bëhet linja tjetër. E hapur telefonatën e fundit për ditën e sot dhe mbas do të jemi me titujt e gazetave që kanë mbërritur në redaksin tonë. Alo, përshëndetje. Jo. Mirëmëngjes. Përshëndetje zotë Klodi. Përshëndetje. Ju ke klimën burë. Top fare si çdo ditë. Djalin që e ke. Edhe ai po ashtu. Jo, e më shumë që e ke mirë, ashtu i kam edhe unë mirë. Më vjen mirë. Nipër, që kele ma vjen të rritjen më shëtare me ty, po. Nipër të mbeshe, një kam mash Allah për i zotë. I pas me jetë. Falimderit me gjithë të vitjare, bi. Kam kërku, tani e dy mujsh, nuk në ati zotëri koqës. Të kujtë? Që punon aty ke jo. Të kujt? Koqa, koqës. Kush është koqës e njo? Koqa, koqa, koqë të rofisare.
Kujt mu edhe njërë, ma thu edhe njërë? Koqo dhe Vole. Po s'punon të ne, e? E? Nuk punon të ne. Po punon aty këta ta goqat të juja, më rrë. Të cilat goqat? Mos ka arru shtali, po nuk di gjë. Nëse shka në qipë, të kam kërku numërin e tij dhe më the, dhe ta gjej dhe dhe ta jam. Jo, po se mbaj mënd, po Koqo dhe Vole nuk punon të ne, është në televizion tjetër. Ke kush televizion është ka një vla, pa unë me ty këm fol. Po ti ja di më këm po flet tani. Po e di gjithë. Po e kërdi. Po jo, e kam sinqerisht, po nuk punon të ne, më beso. Po jam klient të joti për herë shumë. E di pra e di, po mendova se... Po pra, po nuk punon të kë, është në Top Channel. Mirë, nuk ka në gjithë. Po gjithë si do të ndihmojmë. Më ndihma thjeshtë. Po. Vetëm një numër gazetarje do të mjapë shmu. Po. Ose të japon numërin tem. U bë. Se nuk do t'i bëj publike gjonat, do t'i them hapës. U krye. U mbarua. U mbarua. Faleminderit gjithë të mirat dhe ditë e javë të mbarë. Ende presim tu komunikimin me qytetarët për të vazhduar emisionin deri në përfundim me titujt e gazetave. Gazeta Shqiptare ka argument kryesor për këtë ditë hëni SSH pensionet. Si ti transferoni, del formulari për zhvendosjen e dokumenteve nga një qytet në tjetrin, si përfitohet kompensimi për energjinë elektrike dhe 5 dokumentet që duhet të dorëzoni. Detajet gjenden në kërkesën për transferin, shkrimin kryesor gjeni plot në faqen 7. Nga rruga e sportistëve të tregut Çam, histori të pathëna, flasin tregtarët e parë të zonës kryesore tregtare në qendër të Tiranës, te shnumi, nga të parat fusha ku luhej futboll klandestin, vjoni plot ky shkrim në faqen 10 dhe 11 nga Uvil Zajmi. Dëshmi të rëqese për vrasjen e Çelajt, punëtorët si qëlloj Griseldo punëtorin për një vrim, në mur, në faqen 9. Kriza paloka me zgjedhje të lira Edi Rama humbet pushtetin, ishte deputeti Rama harxhon para për të përçar Partinë Demokratike, presidenti shmangu për plasin në projektuar në 30 qershor. Në faqen 4 dhe 5, opinion lotë për Amazonën plehrat për lanë në faqen 20, opinion nga Ben Andoni, Gjermanët, i shpëtoj psikanaliza, po në vendaj komunizmit në faqen 21. Reagon edhe Partia Demokratike, 700 euro për hotelin, gjona e shifrat, shifra nuk është vetëm për një natë. Në faqen 2, historia kisha e Baldrenit e shekullit 13, ose kur një prift mund një shtet në faqen 19. Këshillat e merës flet doktoresha Veronika Duci, krizat e panikut, si ti menaxhoni, të përndjekurit politik, 12.500 trashëgimtar që do marrin parat, lista në vim, në faqen 18. Këto ishin titujt e gazetës shqiptare, ndalimit e shekulli. Punëtorët Griseldo qëlloj Çelajn për vrimë në mur, në dëshmit, në djalin Zori Armën dhe qëlloj për një fjalë goje familja Kusi me 3 lokale në Tiranë, 2 vite në nënhetim. Në faqen 10 dhe 11. Paga dhe honorare luksi për deputetët në parlament, rekord shpenzimesh në qershor 13 milion lek nga dietat, super pagesa nga komisionet dhe qërat, një deputet fali rrogën e lexoni shkrimi në faqen 4 dhe 5. Letra e sotme, marrveshje gjithë përfshirëse për të sjell demokracinë reale, në faqen 8, Ministri e rezervimi 1900 euro hoteli Gjerman konfirmon faturat e gjonajt në faqen 6. Ishte përndjekurit gati kësti 3 për 930 trashëgimtare. Emrat përfituesit duhet të dorëzojnë dokumentet në Ministrinë e Financave, emrat e rinja fat deri në fund të shtatorit për plotësimin e dosjes në faqen 20 dhe 21. Shoqata Elson Jaçaj, eksodi infermierve, qeveria ka mbyllur sytë në faqen 18. Projekt buxheti, plan për 3 konxhensione, 2 fishohen faturat në faqen 7. Lezhë, 6 plagosur nga gazi, 1 në gjendje kritike, shpërthimi në karburant, aksidenti u shkaktua nga një defekt teknik në sistemin e gazit. E lexoni shkrimi në faqen 10. Në bashkim Ziberi, shkencëtari, një lajm i mirë për kurimin e sëmundjes së kancerit. Në shtator pritet të ketë zhvillime pozitive mbi kancerin e pankreasit dhe prostatës, mundësi deri në zgjesimin 100% të sëmundjes.
kultur, humor në kohë krize, si u krijua grupi parodistët e Vlorës në faqen 16 dhe 17. Për cëllëm titull të shekullit, ndalim të përdiqmja tema, shpenzimet ekstra nga ligjit, top lista e ligjëvënzëve, sa para përfituan. Deputetët, nga dietat, shërbimet e telefonat. E lexoni këtë kryeartikull në faqen 6 dhe 7. Grita Duma Thumba Bashës dhe Ramës, mungesa e garës ka larguar më të aftët, do t'i qajmë si pranuan ta nisin nga poshtë. Në faqen 3, Sulmi Ndajgjonajt, Ministrija përgënjështron akuzat janë kostot që duhet të paguaj për qëndrimi përballë shkelësve të ligjit, në faqen 4 dhe 5. Nxorri armë nga brezi janë mbështetin në kokë dhe qëlloj, zbardhet në dëshmi e dy punëtorve në vilën ku vra Indrit Çelaj. Në faqen 7. Të tjera shkrimet e brezi do të keni mundësi lexoni pushime sekrete në Greqi, Rama, mos e teproni. Në faqen 5. Qytetin në toksor në Shqipëri, vend strehimi më i fortifikuar në rajon. Në faqen 11, një garë pa fuqi e brenda LDK-s, në faqen 8, nga Merobaze, bëj programe jo investigime lulzim nga Artura Jazi, në faqen 8, zbarkimi pandalshëm kinez në Balkan, nga Kujtim Dobruna, në faqen 9, lexoni këtë shkrim për mbyllës të temës, ndalemi tek e përditshmja liberale. Padrejtësia e luksit, ministror lajmin e faturave të kushtueshme të hoteleve me pesyje për vizat zyrtare. Për vizita zyrtare, ministria Gjonaj është munduar ta përgënjeshtrojë, por pa dhënë prova që rrezojnë shpenzimet e larta, megjithse thotë se çmimet përfshin fjetën e të gjithë delegacionit, nga dokumentet e publikuara shfaqet vetëm emri i saj dhe shpesh specifikohet dhomë për një person. Në faqen 2 dhe 3. Duma mungon gara kudo dhe brenda partive, ish deputetja e Partisë Demokratike shprehet se mungesa e garës ka larguar më të aftët dhe ka gjumtuar Shqipërinë. Në faqen 5, shpërthimi i gazit në karburant të plagosur edhe dy fëmijë ngjarja në superstradën Lezhë-Laç, shpërthimi për pak sa nuk u kthye në tragjedi. Në faqen 4, suplement letrar Kim Mehmeti e djeshmja që na mungon, Diana Çuli e se për gruan shqiptare, Mira Meksi, Borgesi dhe Opera e Dhomës. I lexoni plota këto shkrime në faqen 9 dhe 14. Editorial nga Ervis Iliazaj, çfarë vjeshte për opozitën shqiptare. Në faqen 7 dhe shkrimi për mbyllës, koment një halizimi në biznes dhe në qeverisje. Në faqen 6. Ndalimi tek e përditshmja MAPO, artikulli kryesor për sot, në dekriminalizimi ligji që po i merr njerëzit. Edi Ramës, Partia Demokratike, pritet që të publikoj dokumente mbi dyshimet për të shkuar në kriminalet kryebashkiaku Dvorës Sagim Kajmaku në Greqi. Ligji i dekriminalizimit që po i hap bashkëpunëtorët e afërt kryeministrit nga janari i vitit 2016, nga procesi i dekriminalizimit janë larguar 117 zyrtarë të lartë publik, deputet, kryebashkiak, antar të këshillave bashkiak dhe drejtor drejtorish. Në faqen 3 e gjeni artikullin kryesor. Abuzimi pas faturës së Gjonajt, pritën publikime për ministrat e tjerë. Gjonaj ka murdhëruar hetimin për faturat, nga zetari faktoje.al paralajmëron javën që vjen nxjerrin fakte të reja. Faqen 4. Krimet e komunizmit, uria dhe vdekja, kujtimet e dhimbjes nga kampi të Pelenës, në faqen 12 dhe 13. Personazh vërtuosit e plazheve të shpëtosh jetë në det, në faqen 2. Konxhensionet në fillim të gushtit është hapur gara për dy por dhe jahtesh, në faqen 5. Arsim Griselda dhe Amelia, ekselentet shqiptare që do studiojnë në Europë, tarifat e universiteteve, apo shkollohen vetëm të pasurit, profil një profesor shqiptar në grupin e shkencëtarëve kundër kancerit, këto shkrime gjeni në faqen 9 dhe 11. Koment nga Zef Zefi, Alternativ Vlosët ose Shtet Vrasësit, në faqen 6, Lezhë, përthimin në një karburant shkakton 7 plagosur nga hetimet paraprake, dyshohet se ngjarja ka qenë aksidentale dhe ka ndodhur si pasojë një defekti teknik
në sistemin e gazit, shpërthimi fuqishëm shkaktoi panik në zonën përreth. Në faqen 5, në rubrikën e komentit keni dy shkrime, a do të vdes e fundit demokracia dhe projë qëtë dhe shoqëri civile, lizoni këto shkrime të dy në faqen 7. Ndalemi tek telegrafi, shkrimi kryesor për sot, urdhri mos prekni parcelat me hashash të pushtetarve, denoncimi punojësit të policisë, plantacionet me hashash, po trajtohen catë nënës dhe catë njerëkës e prorët tanë janë këthyre në hyzme qartë të agalarve dhe trafikantve të lidur me pushtetin politik. Ia zonat e paprekshme në Shqipëri që faktojnë raportimet e Departamentit Amerikan në shtetit dhe institucioneve europiane. Në faqen 3 gjeni këtë shkrim kryesor, dosier vizita sekrete kolonelit francez në Tiran, kush ishte misioni ushtarakut të lartë Francës në 1981-shin gjatë vizitës në veriun shqiptar. Pritja në Ministrinë e Mbrojtjes, udhëtimi drejt Kuksit, testimi i shqiptarve për Kosovën, dhe si u tmerua nga fortifikimet në kufirin shqiptaro-jugoslav. Shkrimin e gjeni në faqen 14 dhe 15 të gazetës Telegraf për sot. Të tjera shkrimet do të keni mundësi lexoni, skandali karburanteve, qeveria ushet të huajve naft pa taksa, ndërsa fermerve dhe peshkatarve vendas u ashet me akciz. Kryebashkiakja Valbona Saku, Velira Katar 2022, në Durrës, përfaqësues i maratonomagëve, fitores dhe lundërtari paqes së popujve, e lexoni këtë shkrim në faqen 2. Fenomeni Shkodra, forum Ardan Lazaj dhe Agron Haxhimali, konflikti politik i zgjedhjeve vendore, Shkodra dhe Kajmaku i Vorës, në faqen 4, bumerangu 2 miliard euro i koncesioneve, pagesat e partneriteti publik-privat do të dyfishohen në 4 vitet e ardhshme duke shkaktuar rritjen e taksave për shqiptarët, vetëm në gusht u dhanë 3 koncesione strategjike duke quar borxhin në 83%, Ministria Financave, PPP-t nuk janë instrumente borxhi. Sociale dhe mjekësi, tumore si mund të kurohen pa operacione, kimioterapish, kaktalë dhe astmës, tretimi i veshkave dhe si mund të mbrohe zemra tek të sëmurë diabetik, e lexonin faqen 22. Sportin në Telegraf, Federata Shqiptare notit nderon legjendën e gjallë të notit shqiptar Skerdi Lajt Shyti, Mësida Lipi java e parë superiorës një tradite e harruar. Turneu i San Franciscos vjen në Shqipëri, Anila Trofeu, Anila Kalleshi, dietologja e shuar shqiptare nderohet me çmimin e madh në SBA. Opinion dhe koment, Shënën Tereza e kam në zemër popullin tem shqiptar, me rastin e ditëlindjes nga Frank Shkreli kryshkrim në faqen 10 dhe 11. Lotët për Amazonën, plehrat për Tiranën në faqen 8, ishkrye negociatorja Tahiri, tradhëtarët e ndarjes Kosovës, bashkim Koçi Adem Jashari në kujtimet e Baca Cenumerit, në faqen 3 dhe 18, kompanit celulare rritet shmimet për klientet Akep Hesh në faqen 5 dhe 7. Eci me gazetën e përjavshme nacional për të parë dhe aty shkrimet e faqes parë me artikullin kryesor për sot, vdekja mizore në burgjet komuniste e ish ministri i arsimit Mirash Ivanaj, Martin dhe Mirash Ivanaj, vëllezërit reformator në arsim dhe drejtësi gjatë periudhës së monarkisë, në faqen 16 dhe 17. Me vargun e Hamit Alijajt preket shpirti i Adheut, Hamit Alijaj, një nga eksponentët më të shquar të poezisë bashkohore shqiptare, një tjetër shkrim, si Bora Huda, pavarësisht skeptikve, do të vazhdoj deri në fund udhëtimin tim, flet për nacional poetesha 11 vjeçare që po befason poezinë shqipe, në faqen 6. Shkrimtarja promovoi në Tiranë 3 libra të rinj, Bajame Hoxha Celihu, shkrimtarja që solli në letërsinë jetën në kampet e internimit, në faqen 18. Editorial nga Nail Draga, integrimi zonave ndërkufitare shqiptare, në faqen 20. Këmbgulës në dedikimin ndaj arsimit dhe kulturës nga Gzim Tushi, në faqen 17. Grupi folklorik Arbresh
Bilde Firmozës në Kalabri mban gjallë traditat shqiptare nderi humbur i Katerina Blumi shkrim për mbyllës i nacionalit për këtë javë ecim me integrimin në kryetari LSI-s Petrit Vasili zgjedhjet janë zgjedhje vetëm e krizës në të cilën po kalon vendi majoranca duhet të ndërtojë raportin me ligjin në radhë të parë pastaj raportin me opozitën Partia Socialiste të shprehet për 13 tetorin dialogu vjen i dyti Luana Rama zëri popullit dëshmitar dhe kronikani historisë së Shqipërisë në tri epoka përparim Spahiu 13 tetori shansi më i afërt i rikthimit në shinaj normalitetit dhe një demokracie të brisht. Kamionet tonazhit të rënd kalojnë përmes fshatit Ibrahim Llari, socialistët e Rilindjes po e shkatrojnë turizmin e bujësinë Edmond Paraliti, këto punë i kupton dhe i di vetëm kompetenti i Sudes, shkrim në faqen 2. Me pasurin e shtypit përfundon ora juaj edhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që na ndoqët dhe që u bët pjesë përmes telefonatave. Emisioni rikthehet nesër bashkë takimit në edicionin informativ. Mirupafshim.